to see a dance, man. Come on. Adesso credo nei miracoli. In questa notte di tequila boom boom. Sei cosa sexy, cosa sexy thing. Ti ho messo gli occhi addosso e lo sai. Devi avere un caos dentro di te per far fiorire una stella che balla. Inferno e paradiso dentro di te. La luna è un sole, guarda come brilla. Baby, the night is on fire. Siamo fiamme nel cielo, lampi in mezzo al buio. Vai cocca, che mi sa cocca, che questa sera qualche cosa ti tocca. Ho un cuore d'oro, sai, il cuore di un santo. Per così poco me la merito tanto. Baby, the night is on fire. Siamo fiamme nel cielo. Mëngjes të gjithëve, jemi transmetimin e drejtë për drejtë Mëngjes Express edhe këtë mëngjes të sotëm në Ora News, si çdo ditë tjetër. Në fakt jemi në këtë ditë të shtunë, është një ditë e cila na afron në fakt me fundin e muajit, por sa për të kujtuar edhe këtë herë të mëngjes, në fakt nesër do të kemi edhe ndryrimin e orës sepse e dhjela e fundit e marsit si edhe ndryrimin e orës. Pra kur ora ti të shënoj 2 e mëngjesit e ditës së nesërme, agreba do shkojë një orë përpara dhe shkojë në orën 3. Një orë më pak gjumë, por gjithsesi një ditë e cila zgjatet për shkak se siç e keni parë, ka filluar të zbardhë shumë herët dhe patjetër që është i nevojshëm ndryrimi i orës. Ndërkohë neve do t'ju presim këtë mëngjes sotëm si gjithmonë këtë pjesë të parë informative. Në fakt në këtë që somarash nuk do të kemi kontakt me gjithë ju të cilët jeni duke na ndjekur, por do t'ju ofrojmë disa nga informacionet më të rëndësishme të cilat vijnë nga dita e djeshme dhe po ashtu shtypin e ditës dhe rubrikat të cilat vijnë çdo mëngjes. Në Mëngjes Ekspresi që amoti, horoskopi, kalendari historik dhe kursi i këmbimit valutor. Do të ndalim në websajtin e Ora News, oranews.tv, websajti jonë i cili në fakt do të shkëpus në këto moment disa nga informacionet të cilat ndodhen aty dhe direkt do të shkojmë për të shikuar tekst titull kryesor të gazetave. Në fakt një lajm tepër i hidhur ka mbërritur ditën e djeshme sepse policia greke ka rikthyer dënimin me vdekje. Shqiptari i vdiq nga rrahja me shkopgome ylli Kareli, vdiq nga të rrahurat. Ky është rezultati i raportit mjekologjor sipas të cilit dënuari me burgim të përjetshëm kishte plagë të shumta, thyerje në kafazin e krahërolit, të cilët janë shkaktuar nga gjuajtje me shkopgome. Po sipas raportit, dëmtimet e plagës në trupin e pajet ishin pasojë e një rrahje disa ditë më parë, 25 mars. Me interes të veçantë është fakti se ekspertët e mjekësisë ligjore që kanë gjetur shenja djegje në pëllëmbën e dorës së djathtë të 40 vjeçarit, gjë që dëshmon se Kareli është torturuar. Ndërkohë rezultati i mjekut ligjor përjashton mundësinë që vdekja Elia Karelit të ketë ndodhur për shkaqe natyrale, pra si komplikacioni zemrës ose shkaqe të tjera patologjike. Dhe tani në përfundim se shkaku i vdekjes është dëmtimi i kafazit të kreharorit nga goditjet me shkopgome. Sipas të njëjtit informacion, raporti mjekologjor flet për dëmtime në gjymtyrë të sipërme dhe të poshtme me shkopgome. Ilia ishte i vetëm në qelinë e tij në burgun e Negritës në Serres për arsye sigurie, sipas asaj që është raportuar nga zyrtarët e burgut në orën 15:45 në mesditën e
interesente, Garelli është kthyer në burg nga zyra hetuesis, ku ai ishte shkuar për të kërkuar falje. Në orën 18:32 është trirë në shtratin e tij dhe për 45 minuta sipas zyrtarëve të burgut nuk ka qenë i qetë. Sekretari i shërbimit të burgut të Nigrizës, Panagiotis Radopoulos, duke folur për mediat greke, ka përshkruar hapasapi veprimet e Garellit që ka nga transferimi deri tek qendrimi i tij në burgun e Nigrizës në Serres. Sipas tij, kjo nuk është një vetvrasje, ndërsa të gjitha lëvizjet e Ilia ose Ylli Karelit janë regjistruar nga kamerat e sigurisë dhe materiali tashmë është dërguar autoritetit së ndjekjes penale. Megjithatë, sipas dëshmitarëve në burgu, Kareli ka mbërritur në burgun e Nigritës, ka pasur shenja të dukshme dhunës si të gërvishtu dhe të nxira, ndërkohë kur ai është kërkuar që të shkojë në klinikën e burgut për ekzaminim, ai nuk ka pranuar dhe është të çuar në një qeli të veçantë ku ka qëndruar deri në vdekjen e tij. Sipas përgjegjësit të rrojeve të brendshme të burgut të Nigritës, Kareli u transferua në burg rreth orës 16 ditës së njëjtë dhe është mbajtur në izolim për arsye sigurie. Pas pak para mesnatës, shërbimi i burgut ka vënë rreth 40 vjeçari burgosi që ndodhi pa lëvizur në shtratin e tij. Menjëherë është emëruar ambulanca dhe Kareli është transportuar fillimisht në qendrën shëndetësore dhe më pas në spitalin e përgjithshëm. Është kryer ekzaminimi korrigjor në spital dhe sipas të dëmtimeve të parë parashtrohet që Kareli të jetë vrarë. Trupi pa jetë i tij papritet transportohet në Selanik për më tepër do të bëhet ekzaminimi toksikologjik, rezultatet e cilit do dalin brenda 15 ditëve. Sipas një zyrtari të burgut në Nigritës, burgu monitorohet me kamera, kështu që janë regjistruar të gjitha lëvizjet e burgosurit. Ndërkohë që websajti grek Athen Indy Media ka denoncuar rrahjen e të burgosurit gjatë transferimit. Shqiptari Ilia Kareli është i dënuar me burgim të përgjithshëm të martën paradite në burgun e Malandrinos në Greqinë Qendrore. Burgosuri shqiptar në gjendë të ndërtuar vrau rojen e burgut. Ngjarja ndodhi mbas marrjes së drekës, kur i burgosuri shqiptar i dënuar me burgim të përgjithshëm kishte mësuar se ishte anulluar kërkesa e lejes. Pse bëri pasi bëri fjalë me gardianin, ai bërtiti nuk ngopët kaq vjet me jetën time. Jam brenda në burg që nga viti 97, akoma vazhdoni të më mbani brenda, pse nuk më la të shkoja të gjallë në nënën time dhe të krijoja dhe unë familjen time. Tani jam i detyruar të marr dhe unë jetën e njërit prej jush dhe në vazhdim ju hoq sipërrojes së burgut dhe i prejo fytin me thikë artizanale. Rëma e të dënuar shqiptar ishte në gjendje të rëndë shëndetësore, ndaj ai kërkonte që ta shihte atë. Gardiani, babai i dy fëmijëve, është transferuar me urgjencë në spital, por nuk mundur që t'i mbijetoj plagës së marrë. Kështu tregon gjithë historia në fakt e kësaj ngjarje, ku më pas kemi patur reagimin avokatit të popullit. E kështu me radhë, domethënë është një informacion i hidhur. Ky person i cili u bë i njohur para disa ditëve për atë çfarë ndodhi në burg, tashmë nuk jeton më prapë për gjithçka që ka ndodhur dhe që më pas besoj se do zbulohet nëpërmjet mjekësisë ligjore për treguar më saktë çfarë i ka ndodhur Ilia Karelit. Mirë, ne do të ndalemi këtu me informacionet, ka shumë që ka ndodhur në faqe të gjithë ditës edhe janë informacione gjithashtu të rëndësishme, por në hapin e parë të faqes Ora News është ky lajmi i cili në fakt edhe na tronditë të gjithëve. Do të shkojmë tek sigla për të ndjekur më pas të shtypin e ditës. Do të lëshkojmë në leximin e shtypit të ditës këtë mëngjes të sotëm në Mëngjes Express për të parë titull kryesor të gazetave më kryesore në vend. Ndërkohë që gazeta Shqip sjell si kryeartikull ekzekutohet pa gjyqje shqiptari. Ilia Kareli vritet në qeli 3 ditë pasi therri gardianin grek. Në Greqi ekspertiza zbulon shenja dhune, dyshohet se u torturuar deri në vdekje. Shqipëria reagon vetëm me avokatin e popullit. Etapat dhe afatet la me 22 akte për legalizimet falas vendim i veçantë për pallatet Hawaii. Rama Basha më shumë kur se sa nën. Po sikur të votonin edhe qenë, nga Fatos Baxhaku në faqen 9. Ambasadorët e rinë në SBA, Poloni dhe Kroaci në faqen 4. Franca, rruga e mundimshme drejt modernitetit në faqen 20. Vlorë krerët e aluizmit në Nakuz, lulishtet i kthyen në Troje. Endira Bushati legalizon vjedhjen, një tjetër artikull në brendësi të gazetës Shqip. Stacioni i ri i trenit në qendrën tregtare Tiranë, kush përdor trenin kalon një herë nga dyqanet. Big Brother përfundon aventura Rigersit, arë përhyrë në shtëpi vetëm për një natë. Gjyqtari që liron çdo të arrestuar që i bie në dorë Sajmir Tahiri kërkon presidentit të marrë masa, letra në faqen 7.
Fitness dhjetë ushqime që ndihmojnë djegjen e yndyrave, shenjat si ta kuptoni që jeta seksuale bëhet monotone. Mes jeta, praktika europiane e përzierjes për zënjes së fëmijëve. Në faqen 18 dhe në faqen 19. Ndalimit e gazeta Koha Jon, kompromis, kam nevoj për një marveshje politike mes PSP dhe LSI për reformat kryesore në të mirë të popullit. Radikalet e djath nuk duan një takim me Sedi Ramës e Lulzim Bashës, ndaj duhen Meta dhe Berisha një takim. Në faqen 3. Kryeministri Edi Rama dje në mes të ishtë persekutuarve politik në foto, kryetari Institutit e Integrimit të Përndjekurve. Kryeministri, Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis, Erion Velie, duke folur gjatë ceremonisë së përfundimit të rikonstruksionit të godinës së Institutit për Integrimin të Përndjekurve Politik pranë Parlamentit. Greqi rikthehet tani me vdekje nga policia greke, shqiptari vdes nga rrahjet me shkëpinë gome. Ministria e Jashtme të mbrojë interesat e shqiptarëve në faqen 10, ky informacion lejohet më shumë brendësi të Koha Jon. Studimi i ekspertëve jo më diga në lumenjt e Shqipërisë në faqen 7. Opinion, politika e konfliktualitetit pa kuptim. Koment, rikthimi i Nanos dhe trënditja e bursës politike të Tiranës nga Guxim Alimani. Lista e personave që legalizohen banesat në faqen 4. Speciale, simptomat e ekzemës, efektet që e shkaktojnë dhe trajtimi i duhur. Mjekime popullore me bazë limoni për shëndet më të mirë. Celuliti, metoda të reja për të trajtuar me një kosto të ulët dhe këshilla praktike 5 mënyrat për të pushuar lemzën. Speciale shëndeti në faqen 18 deri në faqen 19. Genti Lako me këmbën në tokë gati për në Eurosong. Vendet më paqësore në botë nga Danimarka tek Japonia në faqen 14 dhe në faqen 15. Do ndalemi tek gazeta Tema për të parë kryeartikullin e saj, letra ndaleni këtë gjyqtar. Tahiri shkruan nishanit për gjyqtarin Osman Aliu. Mendime antiligjore merr masa. Naço nis inspektimin në faqen 10. Basha nuk ka takim, Rama refuzoi konsensusin. Legalizime 10-50.000 euro rishvet në qeverin e Berishës. Dëm shpërblim për 525 ishte përndjekur. NATO Air Just Do It. Klevi afër nesh dhe një kryeministër normal. Miro Baze po përgatitet Berisha për të mos hyrë në zgjedhje, është ky editorial në faqen 8. Antena brenda familjes Kunati probleme me Kaçin dhe Tritanin. Greqi i burgosur i shqiptar vdiqën nga rrahja në faqen 11. Ndalemi tek gazetat të tjera, në fakt do të shikojmë të tjera të përditshme të cilat vijnë këtë mëngjes të sotëm, është gazeta Shekulli. Greqi, dhunë dhe elektroshok vdes shqiptari i burgosur. Hakmarrja primitive ndaj shqiptarit që vrau gardianin grek. Mediat greke zbulojnë ekzekutimin barbar nga kolegët e policit. Në faqen 11 lexoni më shumë nga Nikoleta Kovaçi. Legalizimet kreu aluizmit Artan Labe shpjegon formulën e kursimit për ata që s'kan ndërtuar në tokën e tyre. Ndërtimet në tokë me pronar si përfitohet zbritje fature. Ishte përndjekurit 525 vet marrin këstin e parë nga Zamira Lushi. Të shikojmë të tjerë artikuj opinion Ricardo Hosman, pse vendet e pasura janë demokratike, në faqen 8. Letra e sot me Marilda Kasaj, një hyrje në korrupsionin e qeverive studentore. Takimi Aleksandra Arbizu, dialog konstruktiv për reformën një ofyrje me liber shtëpie. Komisioni Timor lëvizit në policit e shmojnë Tahiri, Didi, Burgaj dhe Kulishaj. Tiram, vdes biznesmeni duhanit, policia i kemi zbuluar autorët. Natasha Gulden, unë britanike që u mashtrova nga shqiptarët. Aktoria, dyherë kandidate për çmimin në festivalin e Kanës, lofen projektin artistik me shqiptarët dhe dashurinë me djalin nga Kuksi, në faqen 14 dhe në faqen 15. Superliga Skënderbeu në presion ultra si duan kokën e Tiranës. Pse skuadra e Josës do të luftojë në Shkodër nesër, tifozët e kanë mendjen te sfida me Bardhë Blu, në faqen 23. Mbrëmja gala, bamirësia për jetimet mbledh VIP-at shqiptar, bashkohen zonat e para të vendit dhe personalitetet e politikës, elegancë dhe stil në pasarelën e VIP-ave, tendencat e fundit të modës dhe sjelljet e personaliteteve të ftuara në ambasadën italiane. Të ardhurat do të shkojnë në shtëpinë e Foshnjës në Durrës, në faqen 16 dhe në faqen 17. Kemi përfunduar me gazetën Shekulli, do të shikojmë tjetër të përditshme, jemi me gazetën Mapo. Fituan radikalët, arsyet e dështimit të takimit mes kryeministrit dhe kreut të PD-s, çfarë fiton De Rama dhe pse presioni i konservatorëve ndikoi në bllokimin e negociatave. Basha Rama ofroi vitrinën, një por jo konsensusin. Arvizu, reforma territoriale shumë e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara.
Berisha, nacionalizmi i ngjallave Rama Meta, shpella e mafjes në faqen 4, vrau gardianin vdes nga torturat në burgun grek fundi i shqiptarit. Teodor Laço në vitin 67 rrëfej persekutimin e elitës shqiptare. Grida Duma nuk ka rryma në Parti Demokratike, eksponent ndoshta në faqen 10. 7 vite ma po aventura vazhdon si donacion, ceremonia, gazetar, bëtuës, analist të mbliden në 7 vjetorin e ma po së ekspozit me botimet më të mira dhe prezentimi drejtorit të ri Artur Zhej. Fatos Bajaku, shqiptarët ende bëjnë seks për të treguar shokëve. Nga Mapo Lunch në faqen 31. Kontrapedal Vladimir Mirtezaj, Mapo Ide, recenz dhe personazh në brëndësi të kësaj gazete, pra pikërisht në gazetën Mapo. Do të shkojmë tek gazeta Standard, e cila si sekretarikull zbulohet enigma, Virgjeresha dhe Skënderbeu si ranë në duart e italianit të famshëm Carpaccio. Kreu i opozitës Basha Rama refuzon konsensusin s'ka reformë teritoriale të njashme në faqen 3. Komisioni Timorës bardet lista emrave që do të raportojnë para sigurisë. Dëmshpërblimi javën që vjen 550 ishte përndjekur marrin këstin e parë. Ngriqin nga dhuna dhe elektroshoku gjendet i vdekur Ilir Kareli. Cili është shqiptari i vitit 2014 në faqen 19 dhe 21? Gossip Eda Zari për Elton Dedën të dua shumë osurat. Loku e çuditshëm Lukë i çuditshëm i Rita Orës. Si do të korrigjohen gabimet e formularit A1 dhe A1Z datat për çdo qytet? Kryengritja e djemve të Idadijes në mbrojtje të Shqipes në faqen 18. Ndalemi tek gazeta Telegraf, valigje me 500 milion për ministrin e rilindjes. Premtimet për heqjen e konxhensioneve funksionarëve të djathtë, dëshkimin e fazliçit të tjerë për bëjnë trupin e turpin e qeverisë 1 milion votuesve, në ministër në një hotel të Prizrenit shpërblehet si paradhënie për tendrin që u formos më vonë në Tiranë. Jonathan Mur në Tiranë të martën bërin drejtori i Dashit të mërkurën në takime me krerët e politikës. Kreu i parlamentit Ilir Meta, toleranca fetare fton politikanët për të qenë akoma më bashkëpunues. Sanila Sheu shkon në gjyq, 10 rapadi dhe miliona lek nga buxheti i shtetit, drejtoria qytetit studenti. Nepotizmi në Korçë dhe Devoll, antarët e PS-s, letër Edi Ramës të dërguarit tuaj po ju gënjejnë dhe po emërojnë miqtë të tyre. Postmortem masa zgjedhë 2015-s i keni të humbura. Denoncon kreu i konsumatorëve Artef Lekaj. Ja si u grabitën 21 milion lek të PNUD-it, denigrimi i qytetarëve Shkodran për projektin e zonave të veriut, Ministria Energjetikës dhe roli i Besian në Peshës. Flet Naim Bolluku, legislacioni i ri si bëhet bashkim familjar për emigrantën Itali, kriteret dhe dokumentat të që duen. Ndalemi tek një tjetër e përditshme, është gazeta Tirana Observer, histeria greke vdes në burg shqiptari vrau gardianin. Totozani Bushatit, Ministrinë e Punëve të Jashtme të hetoj ngjarjen. Kareli vrau më 25 mars gardianin. Raporti mjeko ligjor, Ilia Kareli, viktime dhe unës o shtruar e kundër ti. Arvizur reforma teritoriale të shihet si prioritet të kombëtar. Të shihet më fali. Intervista Basha Rama refuzoi konsensusin për ndarjen administrative. Opinion statusit dhe lajmi kesh nga vëllezërit grek. Nga duhet një shteti së drejtës në shërbim të njerëzve të lirë në faqen 10 nga Sergio Mazreku. Akuzat a jiri letër një shani, gjyqtari i Kavajës në liron në kriminelet në faqen 7. Nga diabeti zemra zorët e koska, dietat ushqimore për t'i luftuar. Legalizimet i akush përfiton falas lame, Nano e Berisha dështuan dosjet e hapura, për tyre për imbyllim ne. Si të kompensohet pronarët dhe ndërtimet që preke nga ligji. Këto ishte përndjekurit kësti parë mbyllet në gusht javën që vjen, dahen leket për 523 persona. Dalimi tek gazeta Zëri Popullit, Rama fund hipokrizisë së abuzimit 20 vjeçar me të përndjekurit. Rikonstruktohet godina Institutit Integrimit të përndjekurve politik. Velia javën e ardhshme të shpërblehen ata që nuk kanë marrë këstin e parë. SBA mbështet reformën territoriale, arvizu prioritet kombëtar, konsensusi i nevojshëm. Integrimi evropian Peleshi sfida nuk mbaron me antarësimin Bushati Bokovar, bashkëpunimi i Kosovës me UNESCO-n. Cani marrveshjen në Kosovë për heqjen e dy taksave. Monitorim sipas
standardeve evropiane, koka do të rekrutojmë ndotjen me 30%. Më falni, do të reduktojnë ndotjen me 30%. Nikola gjua frënge nga klasa e 3 deri në fakultet. Vazhdojmë me të tjera të përditshme, jemi te gazeta Rinja Demokratike. Basha Rama refuzoi konsensusin, uroi që majoranca të reflektojë, përndryshe unë ne do ta presim me kushtetutë në dorë në sheshe. Spa o qeveria do të rrisë çmimin e energjisë me 40%. Skandali aferat korruptive të drejtoreshës së Ramës tek Anda. Për Edvin Shqipja e Naimit është gjua e Enverit nga Sali Berisha. Tenderat e luksit, tapet mëndafshi 83 milionësh. Në rastin e tapetit të mëndafshi dhe të reshë së Ramës, tenderat e ka fituar një kompanie cila trekton artikuj shkollor dhe kryesisht banka shkollore. Bëhen tendera luksi në një kod të shështesat në nevoj, ende nuk kanë marrë këstët që shërake të ndimës ekonomike dhe të pensionistve o thuet se për 3 vite nuk do të kena asnjë lloj rritje pensioni. Ramë mëron një titër burgaxhi ordiner, drejtor punësimi në Korçë. Gjela festa e metës si gostist. Si gostit e Luigjit të 16. Rama ishte tek ishte përndjekurit kur kriminali kthehet në vendin e krimit, dhun barbare ndaj pronarit që kishte ndërtuar në tokën e tij. Reforma territoriale, qytetarët nuk duan politik, por pushtet lokal në shërbim të tyre. Intervista flet kryetari i grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili. Ambasadori amerikan Arvizu Shëba kërkon ta shohë të realizuar reformën territoriale në faqen e 6. Klajda Gjosha, Integrim Ekonomik, sfida rëndësishme për Shqipërinë. Konferenca sfida integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kreu i Kuvendit takon kryetarin e komunitetit musliman shqiptar Skënder Bruçaj. Meta toleranca fetare fton të gjithë politikanët të jenë më bashkëpunues për rritjen e paqes sociale në vend. Inspektimi ndaj gjyqtarit Osman Aliu, ministri Nasip Naço, asnjë tolerim për abuzimet në detyrën në gjyqësor. Panaritjen në panairin bujqësor në Perugia, vizita në Itali, të përfitojmë nga eksperjenca për bujqësinë moderne. Koment grupi miqësisë Shqipëri-Rumani, bashkëpunimi mes dy vendeve, nga Piro Kapurani në Brëndësi, deputeti i Kuvendit të Shqipërisë. Do të ndarimi edhe tek gazeta Gol, është gazeta fundit për sot, lideri i ri Partizanit në Xhipi bën për vete edhe Bjasin. Në faqen 2, 4 golat e tij për Partizanin dhe paraqitje suksesshme në fanellën e Partizanit kanë bërë qendrim. Në Xhipi të jetë në QZV mendjes në Shqipëri ditët e fundit ka nisur të përfitet ideja për pajisjen e tij me pasaportë shqiptare për të luajtur me kombëtaren. Ndihmo vllaznin tek Tirana kërkojnë të hakmerren ndaj Laçit. Kombëtarja U17 Elite Round nga Anglia i thyë edhe Anglia i thyen kuqezint. Besar Berisha hyn në histori për keq dhe më pas shpërthen në lot. Kartoni kuq numër 3. Ishpërnari Morati shfryn 32 ndeshje pa 11 metrësh është diçka komike. Marinda Kelmendi pushton Turqin medalje art. Judistja nga Peja triumfon në turneon e Grand Prix Samsung në faqen 14. Me gazetën Gol kemi përfunduar në leximin e shtypit të ditës këtë mëngjes të sotëm. Do t'i takojmë sërish të pas pak në linjën e shqetësimeve. Sill, emri i artit të Mario Girotto lindi më 29 mars 1939 në Venecia, Itali. Është aktor, regjisor, producent televiziv dhe skenarist i njohur italian. Njihet për filmat komedi në bashkëpunim me aktorin Bud Spencer, së bashku formoi një nga çiftet më të suksesshme të kinematografisë italiane, të njohur në mbar botën. We'll be right back.
John Tyler lindi më 29 mars 1790 në Charles City Country, Virginia, vdiq më 18 janar 1862 në Richmond. Ishte i 10-ti president i SBA-ve prej 6 prillit 1841 deri më 4 mars 1845. Bajramcuri lindi më 1862 në Gjakov dhe vdiq më 29 mars 1925 në Dragobi. Politikan, ushtarak, senator i Senatit të Dhomës së Këshillit Kombëtar të Shqipërisë nga 27 marsi 1920 deri më 20 dhjetor 1920. Heroi popullit shqiptar nga Kosova. Jemi sërish transmetimin tonë drejt për drejt, ora është 6:34 minuta në këtë ditë të shtunë, duke uruar dhe njëherë një fundjavë të këndshme. E këndshme fakt do të jetë edhe sepse do të kemi një kohë të mirë për gjatë fundjavës, me temperatura relativisht të larta këtë ditë të sotme dhe ditën e nesërme. Ndërkohë të shpresojmë që t'ja kaloni bukur edhe patjetër të keni nisur një ditë mbar. Neve do të presim këto momente telefonatat e para, të cilat vijnë në linjën e shqetësimeve për të parë raportimet tuaja nga cili do qyteti i Shqipërisë. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Urime për misionin. Faleminderit zotri. Elbasani. Po, mirë se erdhët. Flitet shumë që emisioni Alarm vjen me lek për njerëzit. Fola me zotrin. Edhe më thashë pa lek. Ka shumë probleme me këto ndërtimet pa leje. Me letra falsë lulzojnë. Po? Ata që kanë letra... Letrat originale? Ata që kanë letra originale, ndalohen me letra falsë, me leje ndërtimi falsë, lejohen lëvizin. Vetëm nga njoja mishia. Më nuk e dinë të cilin rast të konkret keni juve, zotëri, po... E, po thoshë, për çdo lloj rasti, edhe me problemet e ujrave këto, kur është ndërtuar rruga në Fierz, ka shumë probleme që të drejtë nuk mund të zgjedhësh asnjëherë. Gjithsesi, cili ishte shqetësimi juaj personal? Urdhra? Ajo çfarë doni të tregoni juve si një shqetësim që juve doni ta sjellni në këtë mëngjes sot? Shqetësimi i kësaj që i nuku dhe kur vjen beson letat pa... çanat të rregullta. Edhe ai që i ka të rregullta mirë, do të jenë rregullta. Ata që kanë pa rregullta dhe jemi ankuar në komunë dhe nuk gjithmonë tregojnë letra po falso e kështu. E kuptova. Gjithsesi, do të thonë ju e keni shqetësim vetëm me inukun, me atë çfarë është duke bër. Po, me inukun, po janë dhe shumë tjera të pa, po. Edhe me ndërtim me bankën botërore kështu kemi bërë një letra gjatë që nuk kemi gjetë zgjidhja. Nuk keni gjetur asnjë lloj zgjidhje. Juve keni ndonjë ndërtim të cilin nuk e keni akoma legalizuar? Jo, i ka janë të ndërtuara. Janë të ndërtuara, por e nuk... ndërtimi. I keni të sakta? Po, të sakta, ne të sakta, po dhe rivalit tjetër që janë shumë afër dhe me letra falso
E gjenjet nga të mund, si që është provinca. Kuptova. Mirë, atëherë do t'ju falenderoj për telefonatën tënde. Të urojë një ditë të mbar, nuk e di nëse i tha të gjitha çfarë kishte për të thënë, gjithsesi pa ju shkëputur telefonatën. Nga ana tjetër, do të presim telefonat tjetër në 04-234-75-77, është numri i telefonit fiks për të pritur telefonatat tuaja këtë mëngjes sot në Mëngjes Ekspres në linjën e shqetësimeve. Normalisht për të raportuar probleme të ndryshme të cilat keni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotëri. Përshëndetje, mirë se erdhe. Dafieri Klasa. Mirë se erdhe, po. Është era 3 plus. Mhm. Tuaj. Kemi shqetësim për këtë parkim rreth, kemi ngritur shqetësimin. Jeni disa ti në fakt, disa ta herë që juve ngrini edhe disa ti personë që flet për çështën e parkimeve që faktikisht ky raportim vjen vetëm nga qyteti i Fierit dhe më duket jashtëzakonisht shumë çudi. Që nuk ka asnjë lloj reagimi edhe nga bashkia. Rasti i radhë në Shqipëri vetëm Fier. Mhm. Parkosh makinën 3 minuta. Ta vjedhin s'ku ata skiptet një grabis një zojt, parkojnë e marri makinë e qënë për 180.000 lekë. Në gjë absurde më thjerë, opo s'po gjej numërin e telefonit të ministrit, s'po gjej të Edi Ramë Sare, është gjë e rapë të më burë. Është vjedhe hapur në qytetë e çdo personi. E më shqesus, edhe në emision një kishin para 3 ditë bërë një mesaj. Po? Po e pa magjinush me buri dhe si që ka mundësi, të eshin gjithë njëzit. Shikon policia, që e vjedhin makinën e katin, e qojnë në karët tres, duke vjedhin 130.000 lek për një parkim 500 lek. Ora, është gjapsu dhe fje. Zakonisht, faktikisht kur erdhën në qeveri, hoqën karët tresat fare nga përdorimi. Kam përdorur vetëm masën e gjobës si masë administrative. Në pak të në Tiran, nuk ndodhë më të shofësh karët tresa për qështje parkingjesh. Çfarë është vërtetë ato drejt? Të gjë rradh, nuk e kupton, unë shumë keq për Fierin, sidomos njerëzit që vinë jashtë, nga jashtë Fierit, që nuk janë banorë të Fierit. Me targa të huaj, me targa, domethënë që nuk janë banorë të Fierit, i grin makinat e vjetra e pa të imagjinueshme. Shumë problem. A ka mundësi një ullot këtu apo jo, ky vend? Faktë si shtonë dhe juve, ndoshta kjo do të bëjë një problem edhe tek ministri, po do të parë dhe, dhe më thë fëshia administrative e asaj që pa ka vendosur bashkia në qytetin e Fierit. Po gjoja me këshilin bashkiak, ja ka dhe në një zotrije që nuk... Pa e mra, si ka problem, po. Parkiri privat mu e zisonë në tërbotën, po në pjata, në vendet kuriosore, jo në rrugë pa rrugë edhe burë parkim. Është shumë problem. Mirë zotëri, unë të falenderoj edhe një herë për këtë shqetësim, ke shumë drejtë që i irritohesh, sepse domethënë sa ti qytetari i cili telefonon nga Fieri dhe raporton të njëjtin problem. Faleminderit shumë për te, unë në fakt me kënaqësi do t'i pres gjitha telefonat nga Fieri, të cilat vijnë me të njëjtin shqetësim, sepse e shoh që sado që juve jeni ankuar, nuk është se ka pasur një reagim deri më tani. Besoj se është qytetare, sikur të ketë edhe një komunikat edhe nga bashkia e Fierit në këtë rast për të qenë të sinqert me vetë qytetarët, me vetë votuesit e asaj zone. Mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Dua të shpreh shqetësimin tim. Po, zotëri. Problemi që ndron në faktin që në lidhje me burgun e Kotës, se gjitha takimet se lëna nga drejtoria e gjithme, ne janë lajmëruar që do bëhen vetëm në 2 ditë. Të hanëve të marë. Takimet me njerëzit tuaj të afërt. Takimet po. Po. Takimet që kemi në Birutat. Po. Tani kjo krijon një problem sepse ne nuk mund të përcaktojmë 2 ditë të sakta javore. Ose dhe ushqime që çojmë atje në ambientet e Birutit. Po. Krijohet një problem mbasi 4 vetë që janë në dhomë. Po 5. Krijohet një sasi ushqime që nuk mund të konsumohet. Do të dalë jashtë përdorimit. Edhe diçka tjetër. Po. Një minësua nga familjarët brenda. Po. Që çmimet në gjyqanin e burgut. Po. Janë 5 fish. Mund të japim shembuj të çmimeve. Po, po patjetër, me kënaqësi. Një bombë gazi e vogël. Po. Është 1500 lekë. Po. Ne u ablem familjarme me 800 lekë. Po. Fitohet gjithë fishin, nuk e di autoriteti i kontrolit të çmimeve. A ka në një mas kontroli në këso loj gjyqanës? Gjyqanin, kush e administron, zotri? Gjyqanin është privat. është privat? është privat,
por detyrimisht i gjithë dyqanet e tjera duhet të ketë kontrol. Jo, normalisht duhet pagu, duhet nxjerrë faturën e TVSH-s, me pak fjalë. Po. Besoj që kështu duhet të jetë. Besoj se kështu duhet të jetë patjetër. Edhe një herë bëhet fjalë për burgun e Korçës apo jo, ha? Po. Okej. Unë nuk e di nëse është e lejushme që të Do më të shikosh vërtet të çmimet e dyqanit ashtu sikur thoni juve, por do të pyes, do të shikoj nëse do të jetë mundur që të bëhet një verifikim e kësaj që sapo that. Të gjitha lista e çmimeve është në nivele të ngritura të çmimeve në masa mbi 40%. E kuptova. Dhe këto lloj ushqimesh ose lloj materialesh nuk na lejon që ja japim familjarëve që kemi brenda në... E kuptoj, pra bën një listë ushqimesh të cilat thotë nuk lejon të futesh brenda me to, edhe po ti mund t'i blesh brenda të dyqanit. Si puna e aeroporteve, që nuk lejohet hysh me parfum para se shkosh te polici, po mbasi kalon polici mund të blesh parfume sa duash. Zotëri, unë dua të falenderoj shumë për këtë raportim që juve na sollët. Për çdo problem tjetër që të keni, unë ju pres në telefon në çdo moment që të na tregoni. Të përshëndes dhe të uroj një ditë të mbarë. Ndërkohë do të presim edhe telefonata 04-234-7577 është numri i telefonit fiks për të pritur të telefonata deri në orën 6:55 minuta. Është momenti i fundit kur do të shkëputemi së bashku dhe me njërin e shqetësimeve për të ritakuar ditën e hënë. Unë do të vazhdoj të pres telefonata të tjera. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirë se erdhe. Nga telefonon? Nga Korça. Po, zotëri. Kemi problem fëmijët në Greqi. Të lutem, do ta ulësh zërin e televizorit dhe më dëgjosh vetëm nga telefoni? Po. Po, më tregot se çfarë problemi kanë në Greqi. Nuk na vin, nuk u japin lejen e qendrimit atje dhe nuk vin për në Shqipëri. Kanë 6 muaj që nuk vin fëmijët. Pasaporta nuk bën dot. Nuk e lejon në shteti grek të vinë? Po, nuk i lejon shteti grek. Po mirë, o zotëri, me qëse ndoshta dhe juve nuk dini të jepni sjarimin e duhur, nësë është e mundur njoftoni një nga këtë familjarët të na tregojnë vërtet se si është kjo situata, që pse nuk i japi dokumentat? Jo, familjarët dokumentat ka marë, po nuk u ka natë, në përmjet doganave. Edhe njerës të kuptovan, në përmjet? Doganat nuk i lejojnë. Po pra, doganat nuk i lejojnë, për cilin arsye nuk i lejojnë? Për arsye se disa kanë lindur në Selanik. Aha. Edhe kanë, nuk e shkojtur të Selanik. Aha, është çështja e toponimeve, e kuptova drejt. Është një çështje që ështëon që duhet zgjidhur, që do të ketë marrveshje ose rregullim përhershëm të kësaj çështje, po me sa duket nuk i kanë dhënë asnjë lloj zgjidhje. Po, është një çështje shumë e përforur, besoj se edhe juve zotëri e dini problemi i emrave. Ne jemi në prag të vdekjes, ku do vinë këta fëmijë në Shqipëri? Po, duhet shkoni juve, me sa duket i bëni një vizitë, se kjo ngjeret. Po ne na duhen shumë para, atje na kërkojnë 1000 euro, 2000 euro. Ose me një ftesë e cila shkruan se çdo shpenzim tuaj do t'ja paguajnë ata që të kanë ftuar. Ka disa mënyra. Se nuk është vetëm rrugë që të shkosh me para në xhep, domethënë është edhe një ftesë e cila ekziston, një ftesë zyrtare nga ata të cilët të ftojnë, të cilët të sigurojnë ty fjetjen, ushqimin dhe gjitha shpenzimet e tua. Pra ti nuk ke nevojë të shkosh me 1000 euro në xhep. Po mirë, ta vëni, nuk kanë të drejtë vinë në vend. Kanë të drejtë, por është problemi i toponimeve pra. Pra Greqia nuk do të zbatohet bie fjala ligjit ndërkombëtar siç është. Do që emrat e vendeve ku kanë lindur këta fëmijë janë të shkruara në greqisht. Thessaloniki në këtë rast. Gjë e cila nuk është se në drejtë ndërkombëtare njihet në këtë formë. Gjithsesi zotëri, unë dua të falenderoj, nuk është një problem që mund ta zgjidhim neve, sepse është një çështje që qeveria e di, nuk është se zgjidhim, neve ndikojmë absolutisht po dhe nxisim që të punojnë. Por problemi është se është një kohë e gjatë që ka patur probleme të tilla, ka patur disa marrëveshje afatshkurtra, sidomos për sezonet e verës ose rastet e festave, për çështjen e toponimeve, por me sa duket vazhdon akoma të qëndrojë problematike. Ndoshta është një thim përgjigje e Greqisë, sidomos në rastet kur kërkohen ujërat edhe shumë situata të tjera. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe, mirëmëngjes. Mirë se u gjeta dhe juva. Të lutem zërin e televizorit do ta ulësh sepse kemi pak interferencë. Mirë se zërin e televizorit. Faleminderit, po. Faleminderit dhe unë. Po zonj. Ah, ordro. Të dëgjoj. Nuk mund të flas direkt me direktje. Mirë mëngjes. Po mirëmëngjes. Kisha një shqetësim. Po. Kemi një dokumentacion të një shtëpie, për një pronë flasim. Dhe këtë pronë mua ma kanë kapur pak më përpara, domethënë. Domethënë dhunim shtëpie.
dhe më kanë dhënë një mur më në korridori. Tani në për këtë problem, un kam shkuar dhe kam kërkuar dhe në Ministrinë e Drejtë, në Kryeministri e kudo, dhe kam arritur në fundi që u verifikuan të gjitha dokumentacionet e mia. Po. Un jam shumë e rregullt. Ai është me falsifikime dokumentash, ka bërë tapi në 2012-ën, hipoteka e Korçës. Tani në këtë mjet erdhi Ilirian, zoti Ilirian Muho në Korç, bashkë me zonjën Merita. Po. Hapën dokumentat e mia dhe duke më sqaruar bashkë me drejtorin e hipotekës tonë të Korçës. Dhe thonë që ju jeni me dokumenta të rregullta, Natasha, më thot mua. Dhe duhet të bëni një rivelim skice. Sepse në 93-shin ishin përgabim këto rivelimet, jo vetëm për mua, po për shumë familje që kishin nyro. Tani, këtë rivelimin mua, i tha jo duhet ta bëni brenda 2 ditëve. Po? Drejtori Korçës më dërgovi në bashkia e Korçës. Po? Bashkia e Korçës më ka vërtitur 3 muaj dhe si përfundim më thot, do vesh në gjyq. Po mua në gjyq më duhet kjo kartë. Se unë po mos kem këtë rivelimin. Si mund të më bëhet kjo, që ashtë do më kthej gjyqi prap dhe e para. Unë kam 2 vjetë me gjyqin. Më kupton tani? E kuptova. Keni marrë avokat i zonjë për këtë gjyq? Po, kam marrë avokat. Qëfar thot avokati? Nuk kam lidhje me këtë, avokat. I ka rënë, si duket i ka mbaruar krediti zonjës, se përshëndes, ndoshta dëgjojmë sërish zonjën për këtë shqetësim që juve keni, ose siç i kam ftuar një pjesë të madhe, mund të dërgoni dosjet tuaja në Ora News për emisionin e mëngjesit, rruga Aleksandër Mojsiu, i Shqipëria, kino studio, më falni, kino studio Shqipëria. Ndërkohë, do të presim me telefonat e fundit, ndërkohë në këtë moment, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, përshëndetje. Flas nga Korça, kam një shqetësim dhe unë. Po, zonjë. Kam një vajzë të ndarën nga buri. Dhe ka një fëmijë. Fëmijën kur u nda nga i shoqi ishte 2 muaj. Dhe tashi e kemi bërë djalkën 50 vjet. Dhe nuk marrin dot as pension, as përgjigje të japi djalkës, as një gjë. Është një shqetësim kaq i madh sa nuk e merr dot mend. Ne jemi në një situatë që me një ndihmë ekonomike, dhe atë fëmijën si mund të bëhet, kur jati nuk mban përgjegjësi fare. Më kupton? E ka dënuar, e ka urdhëruar gjykata që të paguaj, çdo muaj keni bërë gjyqjë për këtë gjë zonjë? Me sa duke kemi rënjë të linjës e herpaseshme, do më thëmë, për zonjën kam përshtypjen se duhet të shkojë në gjykatë, dhe gjykata do vendosi masën me të cilën zotëria duhet i përgjigjet zonjës, nëse verifikohet që fëmija është i zotërisë, të i përgjigjet me një shumë të caktuar mujore parash për rritjen në kushtet mira të vetë fëmijës. Në rastet të kundërta, ndoshta edhe për më shpejt, ndoshta siç e thash, ka shumë ojo organizata jo fitimprurëse, të cilat boll marrin para nga vende të huaja, nga ambasada apo nga kushdo, dhe kanë goxha fonde sidomos për këta fëmijë me probleme ose me familje me probleme ose nëna të reja, të cilat ndihmohen, të paktën për një kohë ndihmohen. Mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Po, zotëri. Dhe unë kisha një me studion direkt. Po, një live. Po. Dhe unë ka së problem nga Korça jam. Po. Në 96-ën, kam në një ndërmarje këtu të Korçës, e cila e ble nga disa pjesëtarën të ndërmarjes. Po. Kam marrë, do më dhe, nga një person, nuk kam marrë një pjesën që kishte. Dhe pasë të e kam, do më dhe, me dokumentat të rregullta nga shitja e ndërmarjes dhe nga, do më dhe, me radhë nga pronari. Po. Pasë do kam hipotekuar në 96-ën. Po. Pas në 2001-shin më kanë dalë ta persona që thonë e kemi do në nëshë prona tonë. Kombesimi i këthimi të pronave, ju ka kësirë një si përfaqe, do në dhe në afërsi. Kërë e zotrive? Ku jam unë, dhe do në pjesën time do në dhe nuk e kanë në këthimin e pronave. Kanë bërë një gjyqë. Me krimin e pronave, kam edhur në gjyq, dhe valla krim gjykashtë të më dhe një ka këtyre këtë pjesë të jam unë. Po,
në hipotekën e Korçës. Është bërë një, domethënë kur kanë bler unë, kanë bler domethënë një sipërfaqe për 300 metrash me dy objekte. Një objekt dispeçeri dhe një objekt gjobgratatimi. Po. Nga ana e hipotekës së Korçës, domethënë grobe gratatimit i bie në lindje, domethënë e kanë sipërfaqen pendim lindje. Po. Kurse nga ana e hipotekës në kartelën, në skicën që më bërë, po? Ma kanë bërë, do më tënë, në drejtim, jukë veri, të si përfaqe. Po pisa që kanë blerë, do më tënë, si që më ka bërë hipoteka, më bje në, do më tënë, më bje që në 300 metrëshin që kanë, bje që të hyjnë në lumë. E kuptova, kjo mund të jetë, kjo është një gabim sepse ndoshta në atë kohë nuk kishin mundësi për të bërë matje le të themi të saktë apo. Megjithëse këto janë të verifikueshme në terren, atë nëse ato godina të vjetra janë akoma, atëherë do të thotë që është një gabim i bërë nga hipoteka. E kanë dërguar nga hipoteka, e kanë dërguar dhe nga hipoteka, edhe më thonë që e ke si përfaqen, domethënë e ke në këtë pozicion. Ore i them, un kam edhe çop gratatimi. Një pra, ti ke ndërtesat që aty janë faktike, çon si ka? Po, se ti si ke lëvizur me shina? Unë jam në gjyq me këta pronarët që dhe jam i bindur, do me dhe se unë jam interesuar, o dhe 21 vjetë që rishtu, po? Jam i bindur që kjo pjesë që kërkojnë ata nuk është e shkre, unë jam, do me dhe nga lumi jam, do me dhe... Ose të juve keni nisur gjyqje se do më thënë sa do që bëni sjarimet atila këto duan dokumenta, këto duan fakte, këto duan punë, nuk duan fjalë me pak lafe. Po, unë... Se përsa më shumë shqiptarë merë me fjalë, aq më shumë më bëjnë ko. Do më thënë, unë e kuptova situatën tuaj, pra është një gabimi hipotekës e cila në vënd që ta shënoj në zonën ku është, e ka shënuar diku tjetër. Ku e ka bazuar hipoteka këtë? A ka bërë verifikimin në teren hipoteka për të parë se ta i krau tjetër atje ka një lumë dhe nuk ka tokë fare, bje fjala? Pra, janë ca gjëra që vetë avokati do diti japi një zgjidhje. Dhe nuk besoj se lihen vetëm në mendimet që i jep ti. Këto mendime do të jenë bazuar në ligj, nuk mund të jenë unë mendoj dhe e di unë. Edhe unë e kuptoj që ajo toka nuk është aty, por është ndiku tjetër. Por problemi është që duhen zgjidhur dokumentat siç duan. Gjithsesi, juve nëse keni hipotekën e këtij vendi, e keni, po hipoteka nuk mund të jetë në ajër. Gjithsesi, nuk mund të jetë një vend që nuk ekziston. Nëse juve keni të cilësuar që keni këto lloj ndërtesash në territorin tuaj. Kështu që besoj se ato ndërtesa janë fakti. Kështu që nuk ka asnjë gjë të keqe. Fakti është që ato ndërtesa janë aty dhe ashtu kanë qenë. Dhe juve keni privatizuar. Faktike, janë faktike dhe domethënë janë të palëvizur. Po çfarë po them pra? Edhe un po ja u jap, domethënë si po thon ato të cilën ju keni si alibi. Keni këto ndërtesa të cilat nuk lëvizin. Pra, është një gabim i hipotekës e cila duhet ta rregulloj vetë tani situatën me ata të tjerët. Sepse ka njerëz të cilët për shkak të këtyre gabimeve që janë bërë, i shfrytëzojnë për të përfituar edhe për të bërë disa gjëra që nuk lejohen. Të lutem, un dua të falenderoj. Shiko, domethënë merresh që kjo është avokati, kjo është çështje gjyqi, besoj se është e zgjidhshme. Mjafton që personat janë sinqertë dhe jo të korruptuar, sepse ti e ke fituar, nuk ka ç'a diskutohet. Un dua të përshëndes, ora 6:55 ne kemi limitë kohore faktikisht dhe do doja t'ju ftoja në vazhdimsi pas orës 7, në edhe këtë mëngjes të sotëm, sepse ditës shtunë me Eva Idris Lang të vazhdoni transmetimin deri në orën 9 të Mëngjes Ekspres në Ora News. Takohemi sërish të hënë me linjën e shqetësimeve dhe me këtë orë të parë informative. Kemi filluar kështu Mëngjes Ekspres, flas për pjesën e dytë se
hapësira e parë informative u drejtua nga kolegu im gazetari Besmir Metani. Tani jemi në pjesën e dytë, në pjesën ku ne kemi një larm i personazhesh, larm i temash, bisedash interesante. Sigurisht presim edhe telefonatat e teleshikuesve për çdo interesim apo shqetësim apo problematik dhe mbi gjithmonë mbi argumentat që ne shtrojmë në këtë emision. Por përpara se të kalojmë në temat e një pasnjëshme, gjithmonë unë Gjës Ekspres e nis me një kafe. Gjithmonë mendoj që një kafe ta nis me një personazh që mund të ketë diçka për të rrëfyer, për të dhënë nga eksperiencat e tij profesionale, personale. Kësa radhe kam zgjedhur nga bota e medias, bota e kinemas, bota e shkrimeve, shkrimtar regjizor Lon Qafsiz. Mirë se erdhe, kënaqësi. Faleminderit, kënaqësi është e imja, faleminderit për ftesën. Kënaqësi që në farë mënyrë i rikthem edhe kontakteve me kolegët e mi, me cilët kemi ndarë dhe... Kemi punuar dikur në televizion shtetëror bashkë, në vitin 98, kemi kujtime të mira. Tani ku ndihesh më shumë, pse këtu jemi në Ora News që ndodhet në hapësirat e një mjedisi tashmë të njohur si Shkino Studio, ku ju keni punuar. Pash kemi kaluar eksperienca në televizionin kombëtar, në televizionin publik. Tani si ndihesh më shumë? Tashi ndihesh më shpirtërisht, më afër asaj medie apo kinemaja? Tashi drejtë jam midis kinemas dhe letërsisë. A, jeshtë këputur? Jo, jam midis të dyave, midis të dyave. Në kohë dhe botoj kështu shkrimit për gazeta, në vazhdoj si gazetar, vazhdoj punoj, në si jashtën, po... Ideja është që... Kino Studio ka pasat të nostalgjin e vetë, ka kujtimet e veta, filmi është një nga pasionet e mija, më të mëdhaja, që ka pas që në rini, e realizohë me shumë përpjeke, me shumë sakrifisa për të darë aty ku desha, me dalë. Edhe në Kino Studio dhe më në kryuam një... Filon të mësuam që është filmi. Kishim ide se shkoshim kinema, por se si realizohesh e filmi, si gjirohesh, si bësh, ishte një përvoj e veçantë, një eksperiencë e veçantë, që cilën e morëm dhe më thëmë duke punuar disa vjetë me kolegët e Kino Studios. Ka marrë pjesë në filmat, filmi parë që i kam punuar ka qenë rrethim i vogël me Sajmir Kumbarën, kemë gjiruar në Pogradecë në disa vëndë tjera. Pastaj gjyruam filmin Në emër të liris me Femi Oshafin në vitin në 87 më zgaboj. Pastaj Këmishat me Dyll, dhe filma fiksion të artistik. Pa të rast, më duhet edhe një rol episodik në filmin Rreth i Kujtesës. E provove vetën edhe si aktore. Edhe si aktore, me regjizorin Esat Mishliu. I kushtëzuar, sepse duhej në moment plëtsoje... Duhesh një oficer gjerman, s'po e gjeni në fakt, që ishte asistenti i Stavi Shkurtit. Ja, kërma ka përshtypjen në imajit. Po ishte interesant se më realizuj dëshirë, sepse ku shikosh atë Stavi Shkurtit në djetë, se u bë për në djetë pasë, që ka kohë që ka ndruar jetë. Në rolën të atërët, po që ishën të filmuara, më shkote me nësë të kisha mundësi të luaj një rolë me të. Po. Kisha që të luaj një rolë. Që ishte thjesht një dëshirë. Dhe nuk e dje që të vitë e i ditë që u realizohë e mundësi. Nuk isha për balë Stavi Shkurti një personaj pun pozitiv, dhe më thënë në rolë, isha Gjerman dhe më thënë pak me ndjeshmëri pozitive, ndaj tortura që i bënin Mareta Lares në film. Po, kur të avanë si rolë, e prit e mirë, apo? E prit e mirë, në fakt. Sa të rebë shumë, ke parasysh, rolet pozitive, gjithmonë prit e shime dasha mirë, si po t'i epi rolin antagonist. Jo, ishte nuk ishte në, unë nuk kam vojtë me gjë ishte roli ishte roli, nuk mund të duhet marrë në mënyrë patologjike që është roli negativë. Po fakti që panë të kju i përqasjen me... Ishte një, dhe më thënë, një oficer psikiatër gjermani. Si unë djeve nga kjo fakti përqasjes? Tërdi mirë? Mirë, më shkoj dhe uniforma, në fakt, me gjithë se nuk... Jo, me ide fakti që kishe një gjashmëri, ndihesha pak si gjerman. Ndihesha nga kjo, nuk ka në gjithë kegje. Për nazist jo, nuk kuptohet, për të më thënë, shkoj mirë, u përqyrë si film, edhe do të them që në Kino Studio në kryuam një përvoj, pamërësisht nga koha që ishte censura, adho censura, regjizorët flinin natën me ankthe se si do pritësh premiera filmit. Kam përshtypjen se pamërësisht sistemit që ndonjëherë të vinte edhe në sprovat forta, kupton,
edhe gjithmonë kinemaja ishte vëzhguar. U krijoi shkolla. Po u krijoi një shkollë dhe ju ndiheshit si të themi një lloj klase privilegjuar, do të thosh atë, krijuesve dhe artistëve. Privilegjuar, jo, domun ndiheshim mirë në kuptimin që e të privilegjuar në kuptimin që ishit qendër të vëmendjes. Po, po, ishte po vetë. Edhe se kjo ndonjëherë të vinte edhe në qendër të vëmendjes partisë që të bënte të ndiheshe i sforcuar në marrëdhënies, por u krijoi një fizionomi kombëtare, domethënë pikërisht. Disa gjenerata mësuan të xhironin dhe bënda atyre filma kishte dhënë artistike, nuk ishte vetëm se ishte domethënë censura të censurë. E kuptoj. Po ju keni punuar si nëndretor filmi. Çfarë do të thotë punosh në një film, domethënë në një prodhim të tillë, pra të kinë mas? Po. Drejtor, nëndretor, domethënë në këtë rol. Unë fakt kisha marrë Akademinë e Arteve dhe puna ekonomike nuk merrja vesh. Ëh. Por pati një si domethënë një konfundim me në atë kohë që unë paralisht hyrë dhe ky Dazi Sërbo, ndjes pas sepse u bëra i pendis pas dhe zoti Viktor Gjika e mori për asistent regjisor. Dazi kishte dhënë, ishte pjala që typsha asistent regjisor. E kuptoj. Por mori në drejtor filmi, tha sa të hapet vendi lehon, tha do të punosh në drejtor filmi. Në drejtor filmi ishte domethënë që përgatis një preventiva pak a shumë bashkë me drejtorin e filmit, do të quhesh sot quhet producent ose koproducent. Mhm. Dhe përgatisim sheshin e xhirimit. Krijoshim kushte regjisorit, ndash në eksterior, ndash në interior. Mhm. Që të xhirimit, mbarësinë e xhirimit dhe krijoj dhe shikonim që të ecë, domethënë norma e xhirimit ishte në ditë 55 metra, dhe kush e kalonte për shkakun merrte dhe me të lavdërimit dhe kohës, sepse kishin çka ishin për shkakun mund të rrodhi 170 metra në ditë. Që regjisor një rolin 170 metra. Po ta dhan këtë pozicion, të pëlqeu apo e ndjeve veten pak jashtë fushës krijuese? Jo, në çdo pozicion mendova që mes që jam këtu në studio, në çdo pozicion mëson. Në çdo pozicion që thjesht mëson. Dhe gjithmonë me që do disha ke vojtë e mija, dhe në fakt dole ke vojtë e mija. Kupëm kërëva asistent, pasaj kalova inspektor në Alfin Distribucion, pasaj kërëva dole në privat e partë kino studios me dy shok të tjerë, në zorëm revistë të film, ishim të parët, që është bilën se revista e parë, në duke kinematografike, revista film, që ka dalë që në 92-shin, dhe ka pat një jetë gjatësi dhe në 2002-shin. Iniciativë personale? Kështë iniciativë personale, punoshim si instruktor, inspektor filmin në Art Distribucion. Ishte personale juaj apo? Ishte iniciativë personale. Grupi? Ishim 2-3 veta. Bëm 2-3 veta, thamë dalim nga shkëputim nga kjo kinofikimi që është atjerë, përse kjo Art Film Distribucion. Pse doni të shkëputëshit? Po sepse përshikonim qikë që puna kjo në studio ra. Edhe me nduon se duke dalë privat, me që kryon ca apsira, u folë për ekonomi të regu, thamë se do ishte më mirë, dhe në fakt ne merim rogë në atë kohë, dhe më thënë më mirë se Viktor Gjika. Na e si puna. Falë kësaj duhet kam rasti të përshëndesë, më thënë, regjizorin Pierre Milkani, cili në dha i ndimes, ishte shefi ki Art Distribucionit. Në tha, dini privatën ka problem, bani zyrën, tha, që kishim një zyrën ka dytë atje. Bani zyrën, tha, dhe bilisa të ndimoj me një shumë të konsiderushme për të nëzirë revistën, ma dhe dhe vuri dhe shqipshkojnë që kishim bënda një merota prindi që ajo, por nëzorëm numërën e parë. Kështu që e vazhduame që ka të, dhe më thënë, erdi viti 92, filloj që kënë studio mori të atë pjetën, ngjelën pa punë. Jam kurioze, pikërisht ja, këto faza duat mi atëre atëre unë njëjtëm. Tash i prezantuam shumë mirë sepse po ndeshonte sistemi. Kupton? Ishte ndryshimi i sistemit. Vilen atko mora bëra kam hyrë maj kamionit për të solidarizuar me studentët, domethënë në bazë të sindikatave të valijes e tjerë dhe vetëm që kemi të bëjmë me. Domethënë është tjetër ndryshimi i sistemit dhe tjetër fakti se çfarë rrjedhë dhe mori vet institucioni kinemas. Kinemaja. Unë po flas për këtë pjesë. Kinemaja ishte sistemi normalisht ishte një ndryshim i domosdoshëm dhe. Kinemaja domethënë ishte nuk po gjente veten më. Domethënë ra filmi nga 14 filma që bën. Pikërisht këtë rënje si e përjetua. Këtë me dëshpërim kuptohet gjithë. Edhe sot kur shojmë këtu në studio domethënë ato shtyllat e kinemas, kemi nostalgjin, shikojmë hyrje dalin e njerëzve, aty ka qenë kafe duhia që aty pinim, aty rifnim mendimet, shikoshin skenarët, bisedonin me shoqnin. Tash të kapi nostalgji kur shikon prapë, tash këtu ka i fat gjallërie sepse janë krijuar gjithë televizione, më kupton? Ja, fakti që hyre në territorin e ish kino studios. Sot tash i prap në kurs të kap në Gjermani sepse ka televizion në fakt, më kupton, nuk është keq, ka edhe gjallërie ndjehet që nuk ka dobë. Pra, është përsëri me sy pozitiv. Me sy pozitiv optimist, por në fillim kur u shkatruar gjithçka ishte domethënë ishte shumë e dhimbshme.
Nëse dyshim gjelën pa punë, u njohëm me një producent shqiptar-amerikan dhe i dha mi skenar, e pëlqevi, ai si dhe ndima, bitë ndima nga Boston në Shqipëri, ndima hospitalore, dhe gjërom një film, Dhimbje pa kokë, film artistik. Dhe më thonë organizuam rreth një 80 veta, në një rol ka qenë ndjes pas edhe Rakip Zeneli, operatori Kino Studios, dhe ky lloj organizimi domethënë erdhi në mënyrë private. Erdhi në mënyrë private spontanisht. Pra ju shkoputët nga Kino Studio dhe përpiqet, u përpoqet që gjeni, si themi, të krijoni vetë. Gjeni rrugdalin. Të gjeni të u detyruan krijuar si punësimi. Krijuam shëgjeri kinematografike i një film Albania me dy veta të tjerë. Është quhet shëgjeria kinematografike e parë që shqiptare, sepse krijohet në 92-shin, nuk ditë tjetër që krijohet përpara. Dhe gjyron, si t'ja gjyron këtë film me këtë producentin amerikan, nuk na eci mirë sepse nuk tregua korrekt në premtimet financiare që kishte dhënë. Megjithë filmin realizuam, u shfaq në diaspor, pati një lloj suksesi. Zilin kur kapesh, atëherë detyruam nga televizioni sepse televizioni vazhdonte të ishte në kulmin e tij, mos për mos thënë 93-shin. Pra vëmendja e kaloi tek media. Po ke media prap, patjetër. Sepse Uzbe, si të themi rolin e kinemas. Uzbe, kjo studio Uzbe, më thonë drejtën dhe gjithë po gjeni shtigje. Po pse mendon se Uzbe kino studio? Po, arsyet janë shumë komplekse, kuptonë. Ndoshta mungon një strategji, njëru fol për vetë financim, pastaj doli një ligj për kineman që nuk e përfaqëson ai shumë kineman sa duhesh. Filluan mungesa financiare, shteti uli buxhetin ndaj kinemas, filluan pushimet nga puna, filloi domethënë një lloj anarkie, kaos, edhe kështu që të gjithë do fillonin kur mbytet tania, të gjithë fillojnë gjejnë shtigje për dalë. Dhe ne gjetëm këtë shtigje që më thash, që fillojmë xhirojmë një film dhe drejtohem vëmendje nga televizioni shtetëror, ku hyra në 93-shin departament të filmit seriozor, në departament të filmit. Aty xhiroja disa filma. U ndjeve si në Kino Studio? Jo si në Kino Studio, jo si në Kino. Në mënyrë të ke bajtu në rolin, përsëri në rolin tënd. Po, bilis më mirë akoma, por ishte punë që nuk ishte po ai ambient i Kino Studios. Në Kino Studio, domethënë, kishim krijuar një shoqëni më e ngrohtë sepse detyroheshe shkoshe për shembull në Dukat Vlorës apo dorie. Po sepse është edhe 3 muaj me çadra ose vetë si proces është. Kurse ti isha çik ambienti më cerebral në televizion, ishte Kino TV, ke? Në skuadër të gjerë. E, aty ishte skuadër e gjerë shumë, po rinë me muaj, dhe kështu që detyroheshe njëjës me të njëjtën edhe të njëjtën tjetër më mirë. Kurse në televizion është pak më cerebral ambienti, më i ftohtë, megjithatë prap kolektivi është shumë i mirë, kam për këtë. Është dinamik, duhet ta themi, ëh? Edhe më dinamik, po patjetër, ose më thashë merreshim në. Sepse është vetë si proces, sidomos si informacionin që merresh, domethënë gjithmonë lajmet, nga punu më mbrapa dhe informacion. Pastaj kaluam programacion, ku bëshim programin javor me Genta Popën, kam gjuar dokumentar që nga Shtetet Bashkuara, Itali, Francë. Pastaj erdhi 98-ën, prapë shkoputa, shkova bërë gjëra një disa dokumentar me Muarrin Fezon në Paris. Na hoqi nga puna, u ktheva prapë pjesës krimtarisë. Jo, mandej më gjithashtu. Filmit. Me Fezon. Kam përshtypjen se zemra aty e ke të gjithë. Vet. Kur bie puna filmit merrem letërsinë. Kështu që na hoqi nga puna atëherë, u kthyem prapë në televizion, shkoam në Amerikë na pushuam prapë nga puna, u kthyem prapë në televizion. Do të qeshur me këto aventurë, ka pasur disa aventura. Bukur. Përgjithësi biografitë se po flasim tani. Ti po i rreshton një nga një pjesën e biografisë në një farë mënyrë, ndonjëherë ke dhe cikletshme. Thuash të përmendësh me vite, si çfarë ke bër, aktivitetin e tjerë e tjerë. Edhe të vjen pak a shumë një rrëfim mekanik. Unë do të ndalim qik të ka jo pjesa emocionale, më e prekshme, më e ndjeshme. Se kjo pjesa mekanike e rrëfimi, dhije, të më të njarjet e tjetë. Dua të hytë të ka jo pjesa e mardhënjeve njërzore, që ju si artist keni kryuar me terrenin ku keni punuar. Po e bukur ishte, si që thash për shumë me këtë Stavri Shkurtin, kisha pas qëtë punuar me Muarrin Fezon. Dhe isha student dhe bëj një skenar për më mëdhen. Pse të pëlqente pikërish Muarrin Fezon? Më pëlqente sepse ishte modern kinema. Kishte një sens, domethënë, ishte ndjeshje filmik. Dhe nga të regjizorët, Muarrin ishte më filmik, bile dhe kritikonin për efekte speciale, gjoja. Për efekte kështu, jo speciale, efekte... Si që është efekte të huaja, gjoja. Kupton? Ngulja një fike, një detaj, një gjoja që është efekt në atë kohë.
Isha studenta nga akademia dhe takoj Muharremin. Dhe regjizori Muharrem Fezu guxonte. Guxonte Muharrem Fezu, bidos ka pas shumë problematik, shumë të gjerë nuk me shqetësime që ka pas në atë periudhë, me filmat. Dhe studentun i ri, bi një skenar, skenar amatoresk isha i kuptohet, i them, Muharrem, takoj në obor, ka qenë i burim për para. Janë filani, po dhe i, unë shkruaj këtë skenar dhe e kanët, kam dëgjuar se emërta, po s'njësha si fytyrë. Tash kam i skenar të është të mërkullushëm, më më dhe u thash, duhet të bëj filmet të mas njëri tjetër. E tha, djarëta, po nuk funksionoj të gjëra kështu. Kështu skenar i qodhe redaksi. Aprovohet, s'aprovohet, pasaj e dire kërku i regjizore japi, nuk është se e marrë unë... Pra duhet kalon të ca shkallë hierarkike dhe në ca filtra, do të thëmi. Ishtë ca procedura, edhe filtra. Edhe filtra, versus... I thashe vetëm kajtës, por role që qështë tobi du të luaj vethesh. Marim i qeshë kështu, përdo më thëmë, po me dasha mirësi. Familje dhe po t'i gjotha, është puna thësë është aprovuar një skenar thë nga... Ka për t'i bjën pak ambicios. Nga Vafko Breshi. I edukur ambicios. Jam duke dhe, më mra për qevi. Me mënyrës e si i e drejtuar. Dhe, sa kam fjani që në basë kaluan disa vjetë, unë prapë me Muharremin në puqëm shkohën Paris dhe gjurohëm 7 dokumentar. Dhe kujtoshim të periode që ishim e të madhe, dhe Muharremin të periode në basë i periode më të bukët një dhe sti. Mirë, kjo është një nga, si themi, kinastët që të ka tërhequr edhe të ka mësuar në një farë mënyre. Jo, desha me punu dhe më kryu mundësia. Edhe të kryu mundësia, por edhe ka qenë një zgjedhje. Në një zgjedhje, ishte... Në fundit, ju e tha dhe vetë, që ishte regjizori që unë e kisha si model. A i dhe Qashku, kujtim Qashku ishte si më modern në shfaqit në ana estetike e filmit. Po mirë, ndë një nga kryusit që... Nuk të ka bërë të ndjesh komod në punën tënde, në... Për shumë, kam gjithuar... Që se do të përqesht flasë është rocë. Po, flasë këta, që kam i kam i kam kolegët, a që kam pas i kam thënë synë, po nuk ma gjekë shuja, thëmë që praktikë kam i... Dojnë që të ka vënë në pozicion të vështirë, nuk kënë derë mirë. Në pozicion të vështirë, nuk ka vënë, për shumë, ose nuk ka përqyrë stilit punuarit. Femio Shafi. A, Femio Shafi, edhe... Po pse të ka bërë që të ndihesh jo rehat? Jo, ishte pak arogan në sirje, për në kuptimin e mirë të fjales. Jo në arogan, ishte ti, ishte temperamenti ti që keq kuptohesh në sirje. Shiko, nga do të rotullohesh, po të thuash arogant, mund të thuash në kuptimin e mirë të fjales. Por nese, jo... Arogan në kuptimin e arogansës. Kishte kuptim në qitë më këshu, më ndryshe. Kon faqë dhe proshme femion... Pak i rënd, do të thot. I rënd, i rënd ishte alarmus në film, ishte shumë alarmus, ishte shumë gjatë momentet gjirimi dhe kapte alarmi maf, bëshe konfus, kjo të mërziste, për shumë. Kryon të... Konfusitet, nuk e Vlorës ishë një skenë me skena shkollës. Edhe shqim thot mua, Leon thot, nisu shpeqa në ndërtor filmi, kjo është e ndërtor në të rrasat, nisu shkollës në Vlorë në hotel të Sazantot dhe sidh ti nga kurtin urgentisho se dëgjëroj shkollën. Dhe mora, femi, po ti nga është me 39 gjusë temperaturë. Sidh e këtu, tha, s'ky që mas makini nga me tricikl, me tricikl e Gjermanë. Shkoj, kaloj, mujnë e ftoq, për bide përëndimi, kështë Qa me batha me temperaturë, tha, pa më mirë, tha, 38 e gjusë e kam, tha. Ta shumë s'kërkon femiju. Erda, tha, më shqidhe me i shalë, tha, mori i shalë, po, mikrobus keni, gjithë, mikrobus jemi me tri qikrë, tha, të futesh në kosh. Qa thu, tha, me po vitha, me kosh, sakrificat që i bonin artisën atë kohë. Vërtet, sakrificat në dhe. Një të vesh, vuj hudhe atë shalën, ushtari aty, mrapa, tinga në kosh, edhe shkojmë i femiju. Femiju që reshtuar gjitha ta, me Lazë Filipin, me gjitha aktorët, mdhejet vegjil, për i në gjithë në këmë. Edhe femiju që i për ma një shumë plevët, ma një gruft me dhe, edhe me dhe poza si Napoloni. E tha, duhet të shikoj gjithë dhe këtha të veshur. Erdi tinga, tha, femi, tha, a do gjërojmë ta marrë shatë filmin, ato episodin tim. Jo, tha, episodin tanë, tha, e kemi nesa, tha, sot do gjërojmë titra, tha, 70 metra titra. Dhe më thënë, momenti që erdi tinga, ndryshoj mëndjen për nga gjerimi i skenës shkollës, dhe do mendojt, do gjërojt e 70 metra titra dhe filmit nesme, hapin e filmit, titra, kur fëllo filmi. Por përse mësodhe ta marrë dhe sa unë jam të me 38 gjusë. Dhe më kryo të skenët tila. Për i rast tjetër, ishë ngellë qësa bishtet, po montonim në kino studio me Moza Nanën dhe femimin. Edhe kishë ngellë qësa bishtra për gjyruar, dhe do gjyruar një karvan me mushka në dajtë. Një në dajtë për poshkë linëzë, për bitë e borë. Shkoj që kojë në ambjente, në ambjente që në regu, këshim marrë një 70 pleqë. Ata po thanin ishë nëzirë se po bitë e lobë bore. E the femi o femi dhe shumë, po në presin 70 burë aty dhe është vjetër. Dajta shofi e kohën, tha, pak shumë se ishte ftohtë faktës. Pa nga djeli, tha, ka ranë diafragmë, tha, nuk mund të gjyrojmë.
Edhe dhe jo, për diafragmë vjen ke i thesh, Bardhyl Martinjani që operatori, thaj diafragmë në zonë e ke gjam, për gjiruar. Do visha për të gjërim s'ke në vetësh. Ishte Ed Makria, asistente regjizore. I tha, po sa shumë, që kemi gjërim vetë. Qa do bërë një vetë, gjërim vetë, shkore gjërim vetë. Hajde shumë, i kim, një të marë motorët, një të shkuat me tricikl, shkuat ma tje, kamrat gati, kjo e mori vishë e rritë me makinë rasti. Qa bërë të si gjërim një shumë, i thashë, pa janë, thashë, shtajet burra, thashë, i po presin të, thashë. Edhe shu ju gjëruaj, kjem të, dhe më thënë, të... Pra, keni kaluar edhe situata të tila. Pasaj, më mrapa, kur marodhe gjërimi, a ishe fëmijë që tjetë, kur marodhe gjërimi, në autobusë, në këndonde, kronë të fëmijërisë. Edhe kaloshim... Leon, jam kurioze të di, duke vërë një peshore të dy kohët, por në stilin e të punuar, si me ndonë, do më thënë? Është i njëjta stil pune, si procedohet dikur në ndërtimin dhe prodhimin e një filmi me ato çfarë po... Kanë ndryshuar shumë, është i pakrasueshëm ajo krasimi. Aq më tepër që në përgjithësi filmet tani janë bashkëprodhime me të huaj. Domethënë si ndjehen të huaj në procesin e realizimit të një filmi me ekipin, me stafet shqiptare. Tash ka pas bashkëprodhime. Pra kemi pas një shkollë të mirë të kinemas. Domethënë shkolla kinemas ka qenë me dinjitose. Domethënë ata që kanë dalë, domethënë marrin vesh nga filmi. Po dinjitose në kuptim. Në kuptimin profesional. Po flasim edhe në përcjellësi punë. Në kuptimin profesional. Qësia filmat atyre, e di nga stononin filmat në atë kohë? Sepse nuk gjirohesh me Kodak, gjirohesh me Orvo. Ne gjironim me filma të lirë të blerë nga Lindja. Kurse bota gjironte me Kodak Extra Pro. Pra vetëm ky ishte ndryshimi. Dhe laboratori që ishte filmat me njolla. Laboratori ishte gjithë lakështirë, skandal. Filmat nuk dinim atë kromën e tyre që duhesh. Ky është sonimi, jo. Nuk se mundon të regjia, por... Me gjithë atë ka pasur dhe më thonë dhe shumë plane parazitare. Në filmë dhe më fillote aksioni në filmë shqiptarë, me qënë se ka pasë natyrë të teksuar propagandistike, aksioni filmik fillote ke akti 4, akti 3. Dhe më thonë ishte një hyrje e gjatë... E lotëshme paka shumë. Ki u të ritmi filmi që si ishte panelojshme. Për shumë ndashe në fund ka kuadë që ndashe aktori kërësor dhe kamera gjiron një me biciklet që jikën që nuk është në filmë. Të plane parazitare. Atëhere ju arrini të kuptonit këto plane që ishin parazitare. Ne i kuptonit të plane... Apo ishin plane të diktuara që këshu në fundit... Jo, si në diktuara, kështë dhe gabime, dhe më thënë... Këta që ishin bërë një grupë regjizorë që ishin bërë shkollë jashtë, në Moskë, në Budapest, apo në Prag, apo në Rumani, për shumëll, ata që ishin, dhe më thënë, këshin ndjesht një si tjetër pune, ndjesht një loj modernizmi... Ishin më pak të më thonë për gabushëm, me thonë të mamë shëtëra që... Por ne mësonë të gjëronim atje, pa dash ishë shkollë, pa mërësish nga censura, nga censura u kryua një fizionomi komtare, u kryua një shkollë... Pa dashje? Po pa dashje, sepse regjizori nuk e zinë të gjumi në atëm, por të nesëm që premjera, regjizori rritë ke shtyllat. Dhe filmin për shumë ishe pritur mirë kolektiv kryus, më kuptan? Kështë forë fjallë më të mira. Ishte pritur shumë mirë në Komitetin e Arteve, për shumë nga profesor Alfred Vuqi që ishin atë kohë. Ta që i pritesh për shtypja që vini nga bloku. Atëre regjizori rinte ke shtylla dhe priste. Kë priste? Priste kinomekanikun që vini nga bloku. Ishte një kinomekanik, i që gjeron të finit dhe gjeron të për shtypja që vini nga bloku. Dhe që në qëse kinomekaniku vini nga dera dhe këthete kokën, duke esu, këthete kokën nga burimi, filmi ishte pritur mirë. Në qofë sa i këthet e kokën nga rruga, filmi ishte edhe poshtë. Dhe gjithë që kone si Bajramin, nuk e di aron asaron, ma do këthet e kokën, erdi Bajrami, erdi. Si kur pa nga blokën, nga burimi, jo mërë tha pa nga rruga. Mirë, në qofë se ju do të krenit kokën pas, dhe do të bënit një rezume të punëve tue, keni gabuar më shumë apo më pak? Sa intuitiv keni qënë? Si intuitiv më thënë drejtën dhe... Intuita s'na ka munguar, kupton, por... Tha që kornizat nuk mund ditet nga kornizat. Nga kornizat nuk dinje dot, me disë e dinje që hesit këtu që korniz, do më dhe kështë kufi. Para, mrapa, djathas, ishte kornizuar më dhe, ishte ideologik. Që ose kështë mërë se parësysh të bëjë një guzim, ka pas dhe guzim e kryusë, dhe kanë forme, kanë përdojrë gjuhën e zopit. Nuk kanë darë direkt, po kanë përdojrë gjuhën e zopit. Bile dori që ata që më shumë në përmbledhje kolektivit frisin më shumë me terma partijake, me mrapa dori që ishin më ndryshet se sa frisin, kuptonë, ishin tjetësuar.
më mbrapa. Kështu që nuk kuptoshe kollaj ku fytyra dhe aq më pak kuptoshe karakteri tjetrit në atë kohë. Por megjithatë ne krijuam një shoqëri të mirë në atë kohë, i domethënë pavarësisht se edhe nga herë ai konfliktoheshim dhe bëheshim për jetë punës, por këto ngelin mbrapa kur domethënë kur në kohë hapësirë të ngelin mbrapa, nuk kemi gjurmë. Megjithatë në momentin e rotacionit, domethënë sistemeve, po. Të gjithë krijuesit edhe juve që i takoni kësaj bote, u ndeshët përballë, si themi, krijuesve të huaj. Si u gjende? I kompleksuar? Jo, kompleksos kemi pasur. Apo jo, në kuptimin e dijeve të nxënjes së informacionit të punës. Dija nuk ka fund. Deri në sens, jo. Sot më them unë jo si personalitet. Unë sot më them se di kaq, po kur çose shkoj për shkakun 80 vjeç do them që në moshën 60 vjeç nuk kam ditur gjë. Pra ke mësuar më shumë gjatë kësaj kohe apo mendon se edhe atëherë e ke gjetur mundësi për të? Atëherë ke mësuar profesionalisht. Të sik po mësojmë anën tjetër të menaxhimit, aty i kemi pas bërë atëherë. Më kupton? Mënyra se si të lidhesh me një producent jashtë. Po, atëherë çfarë modele kinemaje kemi pasur? Kinemaja atëherë, ne mendojmë që kemi mësuar profesionalisht dhe themi që ajo ka qenë një shkollë mirë. Ajo nga Lindja, por shkolla Lindja ka pas shkolla të mira, ka qenë famu, shkolla famu çeke ka qenë me famë. Ai form Milash Forma që sot nga Çekia që ka dalë punon në Hollywood, ka parkingun e tij me emër. Më kupton? Nuk është shkolla e njohur, ka qenë Tarkovskin, famshëm, ka qenë të Slovenia, kos kroate, si quhet ky bën filma. Kusturizëm. Kanë dhirë ema të mëdhej, kinemaja. Kështu që nuk nërësohet lindja, shkolla ka qenë shumë e mirë. Ideologjia shtrënguese që ka pas në atë kohë, ajo ka qenë një frenim për kinemasën, sepse mund bënin vepra akoma më të mira, sepse konsideroheshin kinemasën dhe gjithë shkrimtarët, konsideroheshin atë kohë si në ndimësa të partisë, në më dhënë Vegla, Burm dhe Vidz, ose Marsh që të çonte përpara ideologjinë. Prandaj pagonte shteti. Të flasim pak troçmë, meqense ju keni punuar drejt për së drejti me prodhimin e filmave, keni punuar në kinostudio, pavarësisht se në këtë kohë, domethënë në këtë sistem. Realisht ju më tepër jeni angazhuar me media. Edhe me shkrime. Jo, në kinema kam bërë dokumentar, më shumë kam bërë film. Në kinema, po që kam bërë film sa kur kam qenë atëre. Dokumentar, po gjithmonë nëpërmjet medias, kupton se pse. Po, normal, po media vjen. Nuk ekziston më kinostudio, siç ka qenë dikur. Tani, qofse do t'i kthemi, do bëjmë një retrospektiv të filmave. Ti vëm të gjithë filmat, domethënë krimet e regjisorëve. Si të duke? Filma të mirë, po ku flas ta heqim pjesën e tematikës, ëh, se gjithë aty fillojnë merrem në tematikë. Jo. Flas si personale. Si realizim. Realizim. Si plane të gjetura, si skena të ndërtuara, si situata të sjella nga ana profesionale, si krimtari flas, ëh? Si ka se këtu në fund të fundit kuptohet dhe regjizori sa i mirë është, mënyrën se si e sjell situatën, se si e krijon skenën, se si e gjen planin, imazhin, kuadrin në këtë plan. Është imponuar. Mund të jeni kuadër shumë të mirë. Po pse imponuar? Patjetër seriozisht, nuk e di. Se edhe kur sjell perëndimin e diellit duhet të duhet të partia që ta shikonte perëndimin që kishte sa më kush për shkak. Nuk lejohesh të puthesh. Atëherë gjeni detaje. Mënyrë që do puthshin, do futesh një trailer përpara ose të kalosë treni. Ose dhe ishin dritat, sepse nuk krijohesh, pra kishe kërpas të qeni kondicionuar. Të krijoje situata ishte pak e vështirë. Shumë e vështirë, pra. Po si kuadër? Po dhe kuadër artistik, dhe kuptohi ishte bënda kuadër të mathe ideologjik, nuk mund të ditë të dotë. Do më thënë, krijohesh një situatë shumë e ndërlikuar, do vinë sekretari partisë që ta zgjidhën, nuk e zgjidhën tjetër kush, nuk zgjidhësh vetë vetë, do vinë sekretari partisë. Si ke parë atë filmin shumë atë mreka, krijohet ajo në Big. Ngjarje në Big me aktorët aty, me Sandër Prosi me tjerë pas, do vjen sekretari i partisë dhe zgjidh situatën. Ne do të si padashje, e bëmi mbledhje, ja kjo u zgjeru. Domethënë ishin ca forma që domethënë të rrudhnin ty për të bërë gjëra artistike të bukura. Dikush që guxonte për shembull kishte forma të tjera kritikohesh, kodën prodhim etj. Atëre për të rrugë të gjëra do ishte i ndërur. Do krijohet më shumë autocensura e brendshme ishte më e madhe se censura jashtme. Sepse është e shprehje i fundit e kosit, regjizori i fundit e kosit në situatë. Prandaj ndodhi ajo që erdhi më së fundi që kinostudio shpërtheu, kur erdhi antar të byros, shpërtheu me madhëvullën që do të bëj vatra e parë e nxehtë e demokracisë. Më kupton? Pavarësisht pasaj kompleksitetet e tjera, por ishte kohë që filmat mirë ka filma shumë të mirë të realizuar,
sidomos filmat historik. Regjizori preferonin filmat historik, sepse në filmat historik ishin më lirshëm. Më kupton? Ishin shumë më lirshëm në një film historik, sepse dishin kontradiktat. Në një film me temë lufte, ishin e preferonin sepse ishin kontradiktat janë antagoniste, domethënë pala partizanët, pala armike, gjerman, ballistë, çfarë ishin, e kupton? Ishin më të lirshëm në këtë gjë. Kurse tema më e vështirë ishte tema aktuale. Ajde luajmë temën aktuale, thoshte pse ma nxive realitetin, ma shpreh gjithë ku dishim të dal. Pse nxive, kur dukur sikur e nxive sepse kurse më bukur sepse e ilustrove. Më kupton? Pra në far mënyrë pse ma nxive, pse më kriusit atyre ju mungonte sensi fantazisë, ë? Jo, si mungonte. Nuk i mungonte. Nuk lejohesh të ta shprehnin. E kishin të çunguar brenda. Dhe jo se i mungonte. Po, sa më presion, një farë mënyrë, pasaj kjo sen sikur humbet edhe, si themi, instikti. Ndaj... Ishte, po do hajt, ishte edhe buka brënda masaj. Ndaj kësien si që shumë i domozoshëm në krimtari. Mungonte liria kryuse, pra, kjo është ideja. Mungonte liria kryuse. Tani është liria kryuse. Tashi është liria kryuse, por nuk është paraja. Nuk gjithë paraja. Mungon paraja tashi. Atere kjo shteti i dhe para për propagandë. Ishte shumë mirë, të arrinë ti të bëje 14 filma në botë, më dhe ishe baras me... Evropa bën sot 14 filma në botë. Kinema evropiane bën 14-15 filma në botë, në vitë. Ti bëshe 15 filma artistik në vitë, bëshe një 15 a 20 animacion, bëshe dhe 20 dokumentar. Pa mërësi që dokumentarët ishin propagandistik e propagandat e pastër. Sot që të bësh i film do të përplasësh ke qëndra. Qëndra thot kam borxhet e vjetra, s'kam larë, ka kryuar një lloj klientelizmi, po ata 5 veta marrin, pa marruar filmin e parë marrin për filmin e dytë, krijohet një rrjedh vicios dhe nuk çash dot. Atëherë këtë jesh ti i krenhatur, nuk keni plasën jashtë. Po i përplasësh jashtë do të kesh shoqëri produksionin tënde. Po duhet të kesh pika kontakte, do duhet të kesh kontakte gjen, e para është domethënë çfarë do thuash. Se jashtë do të jeni mirë, do të them dy fjalë skenarin çka ke, çka skenari ke, do të them dy fjalë. Pra çfarë do thosh dhe si do thuash. Kjo është e para. Nëse ti ke skenar që aty të intereson, aty producentët gjenden dhe legët paratë. Në kasë mënyrë vulgare, nuk jep një produksion, nuk jep një produksion, falë, bëhen tre dreta, dhe të tre i japin. Dhe skenari shqitet që një ide, shqitet që një sinops, shqitet që një skenar, dhe parat janë grumulluar, a e di se sa do fitoj. Masi të bëj filmin, e di se sa do fitoj. Pra, në një farë mënyrë, jetëm një kohë filmi... ku kryu si duhet shqiten. Kurse sot, jo, sot filmin shqiptar nuk ka treg. Filmin shqiptar sot nuk mullon shpenzimet. Atere, kjo që është luks. Shteti prap duhet të lavdëruar kush është i majtë apo i djathtë që ti je parë për një gjë që ti je falimentuar. Se ti nëse ke pikët kafe dhe nuk e se nuk e treg. Po s'ke treg. Po smulon shpenzime, atëherë mirë treg s'ke, po ti nuk mulon shpenzimet e filmit. Domethënë koston që nuk qit koston, a jashtë nuk bëhet film nëse nuk fiton 10 fishin e asaj që ke. Aty merr një aktor sa janë shpenzimet për të bërë një film këtu. Atëherë si e ke nxjerr? Atëherë Jon Qallzezi si e ke nxjerr veten nga kjo situatë? Ka një paradoks. Që të mos humbësh, si themi këtë. Që të mos humbësh. Mos humbësh. Kam për cilin ke investuar më kohë. Kur kam qenë jashtë televizionit, kam kap kontrata me televizionin nga jashtë. Për shembull, gjuam një dokumentar për 150 vjetorin e Aleksandrit Mojsiut. Si ke mundur të krijosh këtë kontrata? Aleksandri Mojsiut. Bashkë me Lazë Filipin, bëm një film për Aleksandrin Mojsiut. Sponsorizoi televizionin, sponsorizoi ambasadën gjermane, sponsorizoi ambasadën çeke, ja ku bë filmi. Pra ke trokitur? Po patjetër, kam trokitur me organizatën botërore të shëndetësisë. Kam xhiruar film me organizatën botërore të shëndetësisë. Kam dhënë personalisht. Të ke guxuar. Po guxuar mos mund guximi, jo pra ti, por shumë gjëra të tjera. Për shkak kam xhiruar film me kryqe kuj francez, dy seri. Pra rrush francez, film xhiruan komplet fshatë Skraparit, në rreth me të bor, në ato kanjore, në rrethuan e ushit. Film shumë interesant për gjithë deshë serinë e tretë, por në atë kohë i nisëm për Kambodxha. Kështu që rrugët gjenden, e kupton, mundësitë janë pafundshme, nuk të bllokon, qoftë njëri do të mendon se do të bllokoj, nuk të bllokon dot kur. S'ka as filmi, kam dhënë libër, Nxora historike në kinemas botërore. 500 faqe libër. Kujtohet se njësha kineman botërore, fillohet të shkoj, mësova që s'dinja gjë fare. Ka bënda 52 shtete. Kur më pa Viktor Gjika, tha Leon, tha po ti kjo është element libër, tha pse s'nxjerrti, tha. Do bëj ta bëj un parathënien. Bëri Viktor Gjika ndjes pas parathënien, bëri dhe ai dekani i fakultetit se ka Malaj. Dhe Nxora librin.
mori sponsor nga ministria, nxora librin. Domethënë kur ka pas mungesa për nga filmi, pauzë, kam nxjerr revistën, kam nxjerr libra, kam nxjerr 23 libra gjithashtu, dhe 32 dokumentar. Besoj se shifra konsiderueshme. I bie sa vjeç jam, nga një vit edhe pak bëhet domethënë 60 vjeç. Prodhimtari e lartë. I bie nga një vepër që një vjeç. Prodhimtari e lartë, po si ka mundsi? Mosia është po punove, mosia është e pamundur. Po i planifikove gjërat, nuk ka gjë të pamundur. Jo, se ndonjëherë gjërat edhe nuk planifikohen, është varet edhe nga frymëzimi, nga gjendja në cilën ndodhet vetë krijuesi. Duhet të puqen gjitha ato komponentë, se po çaloj njëra kuptoj apo unë që po si arrini ta ushqeni gjithë këtë fantazi? Ndoshta pasioni, ndoshta pasioni të jep energji. Këtë frymëzim, jep energji, duhet energji në radhë parë, frymëzimi. Asnjë punë nuk bëhet pa entuziazëm. Po pa entuziazëm nuk ka gjë që s'bëhet. Do këm ngulje edhe guxim, edhe realizohen gjërat. Nuk ka gjë pa realizueshme. Nuk ka mur që nuk çahet. Nëse ke parë, do të shkëmbind dhe një lule e bardhë, e bukur. Është komplet shkëmb. Ti thua si ka dalë, si ka çarë kjo lule ti? E mbrisht, e hollë, elegante, ka çarë shkëmbin. Si ka dalë? Këm ngulje. Si ka dalë? Jeni e natyrë në përgjithësi e durueshme, si cilësoheni në punën tuaj? Tashi, edhe i durueshëm dhe impulsiv, ndoshta. I kam të dyja. Me vetë vetën e mi durueshëm, kuptohet. Me tjera, ndoshta, edhe i durueshëm dhe impulsiv, si të komportohet biseda, si tjetë, si qkoj puna. Në rëfimin tuaj, indirekte të rëguat që jeni e natyrë ambicioze, po... Jo, misos, nuk kam si di njëri, kam garë kam e vetën. Jo, në kuptimin e ecjes përpara për të realizuar qëllimet që i vë vetes, për ato idetë që ke, domethënë gjithmonë krijimtari, po sa bashkëpunues jeni? Dhe sa e zgjeroni ju rrethin e bashkëpunëtorve? Bashkëpunues, po, kam thas bëm 7 dokumentar me Marrën Fezon, me Lazin bëm ja 2 dokumentar. Për shembull. Vetëm ata që të pëlqen punon apo i referohesh, po në përgjithësi zgjedh ata që janë të zot. Zgjedh domethënë një që të puqet ajo, domethënë do të puqet një gjë e brendshme se. Edhe kur të puqet është e sforcuar, gjithashtu të mendon kënd mirë, gjithashtu të sforcuar, apo kam gabim. Kjo se mos mos jo nuk është punë thjesht simpatie, po duhet puqja rrethana, domethënë është një kompleks i tërë që të çon në rrugën për të gjetur njerëzit. Është më mirë të punosh me njerëz të cilët gjendesh në një gjuhë komunikimi. Po që ke dhe njohje dhe ja di stilin e ja njeh biografinë, i di synimet që kanë. Ne do të shafi për shembull do të bashkunoni për sa? Bashkunoj po me krejtësi. Edhe pse është pak pedant në marrëdhënie. E kam shumë mirë, kemi qeshje, kujtojmë të qeshje këtë situatë. Kujtojmë të situatën e qeshje më të madhe. E kam shumë mirë. Po me njeriu që jam zënë më shumë nga që Viktor Gjika ndjes pas. Më kupton? Më pushoi nga puna, më thava prap. Sepse lashi grup xhirimi. Praktikisht grup xhirimi më i llogaraz, sepse ashtu erdhi për u aksidentova. E lash grupin xhirimi si me këmishat me dyll. Mu desh të ngrisha i karrel hekuri, po nga poshtë, nga maja majt, 1142 metra, 22 metra kishte maja, llogaraz, kamioni i elektricitetit që ishin këtu i dukesh ajo, dukesh si maket. Dhe i them këtyre kaçakëve, si gjithë kaçakë ishte 40 temperaturë, ishin zonë gjithë hijet. Kaçakë edhe turq, gjojnë në rol. Se marrë të ngrepe dhe karelin, që karel hekri, vagon treni, në vishë karel me goma, që të vende kama që të ese. Lono njërja me stomak, të ti përtonë në gjonë të... Edhe kam ngritur vetë me lithisisin të maj, dhe u dëmtova nga veshkat. Dhe nuk u keq kuptua, me braktisja u qusit dezertim, se i ka lash gjerimin, kem që me besim kurdin. Edhe Viktor Gjika më pushoj. Më pushoj, por u ktheva prapë. Më ktheu ministria prapë, se e patë arsyshme, profesor Alfred Uqi. Më ktheva prapë dhe... Tha Viktor, i tha, jo, tha, Leon, tha, unë tha, vëndin, tha, për nëndetor filmi e kam zënë, tha. Për asistencë kam, tha, do futesh punos spedicionerës. Spedicionerës e nga arkim shkarkim. Unë si që dhe gjurë, dhe s'kam spedicionerës, dhe gjo. Ka të bëj me film, thash, apo me domate. Me film, po ishe me film, dhe nuk ka problem. Dhe bine që shkarkon dhe vlajot, shkarkonja 4 kamiona në dit, që qonin filmin, dhe më kodhote, djerë sa këtu pejtash i gjo, do punoj dhe por 4 muj, në bas 4 muj sësh Viktor, do t'jem filam në kam të shkutin gjitha këtu. Edhe do ktheva pra va vëndi për inspektor, pas të kalua sistem, pas e... Fakti që i rikthejni her pasere, e ktheni kokën pas dhe këtë për tregoni dhe në rëfimin tuaj biografik profesional, kam përshtimin si jetoni me nostalgjine asaj kohë.
Por edhe në këtë kohë, shoqja e keni gjetur veten goxha mirë si në fushën e krimtarisë, plas letrare, qoftë edhe asaj. Jo, kjo peruk ka sakrificat e veta. Natyrisht. Ka shumë sakrificat, mos kujtos, dhe mos thënë... Nuk je penduar që në jetë zgjodhe të bësh pikërisht këtë profesion? Jo, fare, i kam pas që i vogël, i kështë shumë qef filmës. Nuk kam fare, nuk jam me dysh lezësiz dhe kësaj dhe ndihem shumë rahat, shumë komod. Nese për shumë, kusë do kemë fuqi të marrë kamerën kra, të gjiroj, dhe të them për shumë që nisu një karvani këtej, ajo këtej, me të rënë lapsit, lëvizin 20 karvane, i keme laps në dorë. Në që se për shumë, në moment, tani do të blinde telefoni, do të propozoni një diçka, një bashkëpunim. Kam përshtypjen se nuk do refuzoje. Do shikoj çfarë bashkëpunimi ishte. Sa lëvërdisë më ishte. Do më thonë ja ku del dhe lëvërdia. Mirë po, jam kurioze, çfarë mesazhi mund të jepje të gjithë krijuesve të rinj? Apo do ta lidhe me lëvërdinë edhe këshillin? Jo. Se jemi në fund të intervistës. Jemi në fund, pra një këshill për krijuesit e rinj. Këshilla është që regjizorët e rinj, kanë rastet e rinj, skenaristët e rinj, duhen fat gjë e parë, duhet studiojnë shumë, të thellojnë në fushën e tyre. Sa më shumë të lexojnë, të studiojnë, sepse kam përshtypjen që i merr më shumë kohë internetit sa leximi. I kanë harruar librin. Unë lexoja një roman ditë në atë kohë, me divan që kishim aty në dera, atë kohë kosën e Rozës. Dhe të jenë komungulës në punë, të respektojnë shoqërinë, të përfitojnë nga tjetri, mos kenë xhelozi nga puna e tjetrit, ta kenë garën me vetën e tyre, sepse çdo njeri ka një pjesë personale, secili vrapon për veten e tij. Megjithëse duket sikur po vrapojmë, sepse edhe jeta secili ka jetën e vet, domethënë secili rron dhe vdes më vete. Pra, në këtë sens, duhet të marrësh nga tjetrit gjërat më të mira. Jo të mundosh të futesh shkopin për rrota, që ta pengosh, që të dalësh i pari. Domethënë me këmbë ngulje dhe me guxim krijues, çdo gjë realizohet. Domethënë ëndra që ke në sitar, duhet të nxjerrësh, të shkundësh mirë dhe ato bëhen realitet me punë. Mirë. Leon Qafzezi, të falenderoj për këtë bisedë interesante që sot. Eva Dizllari. Zonë që ripam pas kaj kohësh. Mirë, atëherë. Kafeja oftof, kështu që mbetet ta konsumosh dhe së bashku në këtë moment e ndjekim edhe një herë transmetimin e titujve kryesorë të gazetave që përcjellim sot. Sëri me të ftuarit, kësa radhe kam një tjetër mysafir, vjen nga fusha e politikës, kam Artur Oshin, kryetari më i ri i partisë ballit kombëtar demokrat, mirëse erdhe Artur, shoh CV-n tuaj, më pëlqen, keni një formim shumë kompleks. Ju jeni edhe inxhinier, edhe ekonomist, komplimente, shumë i kompletuar. Gjykoj se lidhen fushat, nuk mund t'i esh një inxhinier i suksesshëm pa një uri drejt fushës ekonomike. Pra, nuk ka në gjë që s'shkon, në një ndikap që s'shkon këtu, dhe ka qenë një pasion e imi që të bëhesha një biznesmen i suksesshëm kur kam qenë shumë i ri dhe sa po kam bërë shkollën. Ideja ishte të ndërtoja një kompani që të kishte sukses në tregun shqiptar dhe pse jo edhe në tregjet europiane. Ëndra juaj të bëheshit pra drejtuesi një kompanie ndërtimi. Po, që pastaj kaluat ekonomia sepse e kërkonte tregu. Si kompaninë do ta vinit, si themi, ëh, do ta kishit në shina edhe më të sigurta sepse do të bënit mirë edhe bilancë. Sigurisht. Kjo ka qenë logjika, ka qenë fare thjesht të kisha sukses unik, se të kushtu e njohur dy fusha. Edhe për që një hap para ndoshta të tjerëve që kishin vetëm një formim të përcaktuar. Jo, shumë mirë, deri këtu me formimin edhe me planet, por pastaj ju hodhët politikës dhe ajo çfarë e shoh si një përparësi në këtë zgjedhje tuaj është fakti që ju nuk thjesht, do më thënë, keni pranuar thjesht i hyni politikës se jeni inxhinier apo se jeni ekonomist, por ju pas keni bërë edhe një trajnim me institutin amerikan, pra. Po, e kam bërë këtë kur kam qenë shumë i ri për formimin e... Për formimin si politika. Të ri. Kanë bërë shumë të rinj shqiptarë, ndoshta, në kohën që kam bërë edhe unë. Por ajo që
kam patur gjithmonë dëshirë është sensi I të bërit diçka. Që do thotë ka çdo kush ka një individualitet të tij, të cilën kërkon ta promovojë ndash suksesin e tregut të biznesit, ndash në atë të politikës. Pse zgjodhe politikën në Artur? Po kam qenë studenti dietorit edhe sigurisht ka të bëjë me origjinën, me prejardhjen, me traditën e familjes. Me dëshirën për të ndryshuar rendin socialist që ishte para viteve 90. Për hirtë së vërtetës, kam qenë ndër të parët student të divizis dietorit. Më përqeu pasaj politika, sepse kuptonim që shoqërin e lëviz politika dhe politika është ajo që ndryshon gjërat. Por sigurisht, jo për këtë politikë që kemi sot, po për një politikë që mundohet të lëviz gjërat në sensin pozitiv orar të interesit qytetarëve. Tani, jam më kurioze për të ditur, në momentin që I ke hyrë politikës, si mendon një drejtues, sepse ju drejtoni një parti politike, një drejtues duhet të jetë I durushë në këtë, në që se do të konsideronim si se një loj profesioni ka hyrë politika, pavarësisht se nuk është profesion I mirë fill, ose pavarësisht se ne nuk kemi një shkollë të mirë fill të politikës, por që si profesion në trajtohet, apo duhet të jetë I qëndrushëm, pra? Çfarë duhet të ketë një drejtues politikan? Absolutisht, qëndrushmëria. Qëndrushmëria duhet të jetë pjesë e virtytit dhe karakterit të një politikani dhe të një individi që kërkon një sukses në një shoqëri që është e hapur transparente drejt çdo lloj tregu, në të gjitha fushat. Mirë po, ajo që unë kam dashur të bëj që në momentet e para është që të bëj diçka që mund tjetë tendencë në kuptimin e opinionit, një gjë që ishte pa njohur për publikun dhe që lidhej me historinë e familjes time. Dhe kjo ishte, është politika që unë kam zgjedhur, Ballin Kombëtar Demokrat, që ngjitet me traditën e historisë familjes time, me pjesëmarrjen nga fisi im në pjesë aktivisht në organizatën e ballit, në idetë e mitat frashrit, sigurisht kjo në mënyrë intuitive tek një fëmijë që rritet në një familje të tillë përçohet dhe duke u formësuar si individualitet, pastaj me kulturën që merr gjatë jetës, formësohet edhe bëhet I denj apo jo I denj pastaj për shoqërinë. Nuk e jam darë asnjë moment politikë, se kam ndjekur në mënyrë kam krijuar rinin e ballit mbas viteve 90. Gjithmonë mbi këtë bazë, atëherë ka qenë një tabu ideja e ballit. Në moshën time çdo kush më I mend kur dalin e parë televizive që kanë bërë në televizionin shtetëror. Atëherë kanë qenë tabu, po kanë përshtypjen se edhe tani paragjykohet pra. Besoj që ka rënë, kjo është duke rënë grafiku I paragjykimit. Unë them që tek brezi I ri kjo gjë nuk ndodh. Sigurisht ne nuk tentojmë çdo lloj filozofie politike, ashtu siç kundërsht filozofia konservatore moderne, Ballin Kombëtar Demokrat, ashtu siç kundërsht filozofia marksiste apo socialiste dhe filozofia liberale e qendrave kryesisht, çdo filozofi ka mbështetësit e vet të palëkundur. Dhe kur themi që ka një konotacion ende negativ historia e Ballit dhe idetë mitat frashrit, këto besoj që kanë mbetur tek brezi I ri vetëm tek familje tradicionale që mbështeten tek filozofia marksiste ose me të shkuarën e saj. Pra nuk ka lidhje me rinin e çliruar dhe me njerëzit që kërkojnë informacionin që nuk mungon sot është në internet dhe që duan të thonë të vërtetën. Më bën përshtypje në fakt si gazetare, por edhe jashtë kontekstit të gazetarisë që duke I referuar periudhës luftës antifashiste nacional shqiptare. Kjo periudhë shpeshherë ka bërë që duke I referuar asaj si bazë, disa nga individët që mund të kenë pasur, si themi, konflikte pikpamjesh me partinë asaj kohë që ka qenë Partia Komuniste, në kohë gjithmonë janë goditur dhe janë trajtuar dhe janë kanalizuar, domethënë si armiq, si njerëz me pikpamje antikomtare. Unë në fakt shohu, po të I referohesh dhe të hysh në thotësi historisë së Ballit Kombëtar, ajo ka qenë një parti konservatore, parti nacionaliste. Këtu mjafton të marrim shembullin Mitat Frashi, pse që ka qenë një bëj një pyetje pse kjo? Shiko,
është vetë ndasia e filozofive që e bën një gjë të tillë. Filozofia marksiste është kundër mënyrës së jetuarit në rrjet normale dhe logjike. Pra nuk ka logjik, ka vetëm thjesht mentalitet pushteti. Mm-hmm. Pak a shumë këtu mbështetet filozofia e madhe. Ndërsa konservatorizmi modern europian dhe konservatorizmi asaj kohe Komitat Frashëri në çdo hap të jetës së tij i ka përfshirë këto bindje në veprimtarinë e tij, është një tjetër gjë, është një mënyrë e jetuarit. Është mënyrë e jetuarit në mënyrë civile dhe për të kërkuar gjërat si të tilla. Ka të bëjë me rrjedhën normale të jetës si njeriu. Dhe besoj që janë dasit thelbësore. Mitat Frashëri në krijimin e për herë të parë në për krijimin e nacionalizmit shqiptar, duket qartë që edhe nacionalizmi shqiptar prej disa pikash përfshihet fryma e konservatorizmit botëror, idetë Borges. Pra Mitat Frashëri ka qenë vetëm një person, të paktën me aq sa kemi njohje ne rreth njerëzve të kulturuar të vendit tonë të asaj kohe, që ka njohur idetë konservatorizmit dhe i ka patur në vetdijen e tij. Ndërtoi një nacionalizëm, jo një nacionalizëm me karakter ekspansionist, por një nacionalizëm modern, pozitiv, të orientuar drejt perëndimit. Mund të themi që është një nga nacionalizmat unik jo vetëm në Ballkan, por në të paktit në Europë. Nacionalizmi shqiptar dhe nacionalizmi çek janë ata që spikasin në Europë si të tillë. Nacionalizmet e tjerë kanë pasaj ato konotacione negative, kanë ato efektet negative. Mitat Frashëri po në këtë shprehej për një fqinjësi reciproke të mirë me fqinjët. Ky nacionalizëm duhet ishte orientuar drejt predikonte, aq sa predikonin partitë konservatore patriotizëm në atë kohë, por edhe sot e kësaj dite. Pra, nuk ishte nacionalizmi ekstrem, por është patriotizmi i limituar që predikohet nga partitë konservatore kudo në botë. Ky ka qenë Mitat Frashëri. Vim më vonë tek formësimi i organizatës së Ballit Kombëtar. Edhe këtu Mitat Frashëri në dekalogun e saj e përshkon përsëri një frym konservatore, ku thot, ne duam të ndërtojmë një rend shoqëror demokratik të zhvilluar. Pra çfarë është kjo? Ka të bëjë me qëndrueshmërinë dhe vazhdimsinë e një rendi. Pra është një parim thelbësor konservator. Vim më tej me krijimin e Ballit Kombëtar Demokrat. Balli Kombëtar Demokrat është krijuar jashtë kufive të vendit. Është e vetmja parti politike që krijoi Mitat Frashëri për të krijuar dhe për të filluar luftën politike kundër Partisë Komuniste në Shqipëri. Ka një fakt shumë domethënës historik. Partia Komuniste, Fronti Nacional Shqiptar, krijoi Partinë Komuniste. Fronti Kombëtar, që ishte Balli Kombëtar i Shqipëruar, nuk e krijoi partinë, e krijoi mbas 44-s, pra Ballin Kombëtar Demokrat. Çdo thot kjo? Do të thotë që komunistët kishin qëllim vetëm thjesht pushtetin, sepse po bëre parti politike do të thotë që do të marrësh pushtet, ndërsa Mitati kishte dy qëllime kryesore: çështjen kombëtare dhe luftën kundër pushtuesve. Dhe në datën 8 prill 1939, atëherë është formuar dhe ideuar kjo organizatë nga Mitat Frashëri. Vim tek viti 45, mbasi ikën jashtë Shqipërisë në nëntorin 1944 në rrethinat e Shkodrës, Mitat Frashëri mbledh të gjithë krerët e organizatës së Ballit. Dhe u thotë, e deklarojmë të zhbërë këtë organizatë. Ne do të largohemi nga Shqipëria, jo për të pushuar luftën tonë, po për të ashpërsuar ato dhe për filluar tashmë luftën politike për të marrë pushtetin politik të komunizmit. Dhe në kamp, në natën e vitit të ri, 31 dhjetor 1945, formëson Partinë e Ballit Kombëtar Demokrat, një parti demokrate të Ballit Kombëtar. Ballit Kombëtar do të thotë front. Partia është më e vogël se sa një front. Pra, Mitati filloi të formsonte, të bashkonte njerëzit që kishin ide të ngjizura, qartazi të djathta, sepse në një organizatë bën pjesë njerëz me bindje të ndryshme politike, pra me bindje të majta, të qendrës së djathtë, por vetëm që kanë patur është një organizatë jo qeveritare sot, për shkakun që ka dy prioritete të caktuara. Dhe atëherë ai kishte prioritet luftën kundër fashizmit dhe çështjen kombëtare bashkimin e tyre. Se atëherë kjo organizatë, pra domethënë, është, si themi, është paraqitur, domethënë, si themi, tek populli si një organizatë bashkëpunuese me pushtuesit. Po, shikon, nuk është sa të vërtetësi ka në këtë këtë bën këtë tezë që edhe sot e kësaj dite po të shohësh për shkakun të diskutimeve historiane. Po shikoj, edhe sot e kësaj dite, pse nuk dihet historia, se shumë e thjesht. Pse nuk lejon politikë në fakt shqiptare shkrimin e vërtetë historisë. Pa emocione, pa historian militant,
pa marr pjesë historianët që kanë vetë falsifikuar, dalin dhe tregojnë historinë dhe na tregojnë piketat se ku duhet të kaloj historia. Nuk është kjo në fakt që pret shoqëria shqiptare, nuk është kjo që presin fëmijët tan, presin shtesën, presin mësimin e të vërtetës. Pa ditur ku kemi qenë, nuk mund të dim ku jemi dhe aq më tepër ku shkojmë. Kjo është historia në vizionin konservator dhe në vizionin e çliruar pa emocione. Pra kjo organizatë nuk ka pasur bashkëpunim me pushtuesit. Po absolutisht, vera historia, nëse do të shkruhet e vërteta dhe ne këtë kemi kërkuar, pavarësisht se edhe qeverisja djatë që sapo është larguar nga pushteti nuk realizoi shkrimin e historisë, thjesht këtu qëndron fakti se nëse shkruhet historia e vërtetë, atëherë vlerat e traditës janë të pashmangshme edhe në vlerat politike. Mm-hmm. Pra Balli Kombëtar Demokrat atëherë bëhet një parti e motivuar që në brezin që lexon në klasën e 6 apo 7. Mm-hmm. Kjo është ka ende një qëllim politik dhe qëllimi politik edhe në kohën e Partisë Komuniste ka qenë politik, vetëm politik. Pra Mitat Frashëri u quajt si njëri antiregjim dhe gjej momentin këtu të them që gjithë njerëzit që kanë qenë apo s'kanë qenë me Ballin, kanë ndjekur apo nuk kanë ndjekur Mitat Frashërit, janë përsekutuar për shkak të ideve të Mitat Frashërit. Mm-hmm. Është apo s'është kjo në vetdijen e tyre. Edhe Kulaku, edhe ai që është transferuar, pra kanë qenë edhe intelektualet që kanë qenë tas asaj kohe, kanë qenë njerëzit që mendohesh nga regjimi komunist se do të ndiqnin ide demokratike, të hedhur nga Mitat Frashëri. Mitat Frashëri ka qenë i pari që filloi të evidentonte ide demokratike politike, ti quante ti fuste ato në ullit politik. Po pse mbrojt kjo tezë akoma dhe sot? Po thjesht për sot mbrojt për shkak të konkurrencës politike, sepse Balli Kombëtar Demokrat nuk do të kishte këtë rol që ka, po do të kishte një rol përcaktues politikën shqiptare. Dhe thjesht për këtë, pra ne nuk e kemi të shtesionuar edhe mënyra si u çedoi sistemi komunist mas viteve 90 është e tillë. Pra nuk duhet të futem këtu në hamendësitë e ndryshme edhe në atë terrenin grit mendimeve të njerëzve, por e tillë erdhi. Pra nuk kemi një konkurrencë. Po të shikojmë edhe te kodi zgjedhor. Me gjitha gjërat reflektohen në ka një qëndrim unik të gjithë politikës shqiptare, të mos që dojë pushteti jashtë kontrolit të kartonit të tyre. Mm-hmm. Pra, që do të thotë, ende sot ne nuk kemi një kod elektoral që qytetari shqiptar të votoj dhe vota e ti të lexohet. Tek çdo lloj partije politike, nga se vjen kjo? Vjen sepse kodin zgjedhor e bëjnë dy partitë e mëdha politike dhe nuk në përmjet forcës kartonit nuk kemi një treg të lirë. E kuptoj. Pra nuk kemi një besim të lirë. Megjithatë ju jeni drejtuesi një partije politike. Këtë s'ma je pas Partia Demokratike, as Partia Socialiste. Sigurisht, pa jep demokracia. Apo nuk kemi demokraci? Vetë ata që besojnë tek mirë fillt në Shqipëri? Shikoj, nëse do të kishim demokraci të mirë fillt, nuk do të kishim debatet që kemi sot. Mm-hmm. Nuk do të kishim problemin e një kodi zgjedhor, nuk do të kishim çështjen e votës, nuk do të kishim çështjen e pronës, nuk do të kishim çështjen e integrimit për ndjekur politik. Për shkak, nëse më lejon të dal nga tema, kryeministri shqiptar dje shkoi dhe takoi ish për ndjekurit politik. Po ka një gjë, shikoj, morali nuk është mbretëria e arsyes. Mm-hmm. Por është një forcë shtyse. Dhe këtu kemi mos dhe nuk qëndron pa arsyen. Dhe këtu Pse të ka bërë shumë përshtypje? Po më ka bërë përshtypje sepse arsyeja dhe morali qëndrojnë bashkë. Mm-hmm. Këtu mund të kemi një arsye për të ndihmuar ish për ndjekurit nga nga kryeministri pse ka premtuar. Po nuk kemi një moral të tij. Mm-hmm. Pra dhe këtu bie. Në të kuptim nuk ka një moral. Nuk ka moral sepse paraardhësit e kryeministrit janë në fund ata që takoi dje kanë qenë viktimat e babait të tij, mm-hmm. apo e gjithë atyre që ka përfaqësuar në fjalë brezi nga rrjedhim këto. Mm-hmm. Kështu që kur nuk ka moral, nuk vlen as arsye. Mm-hmm. As nevoje. Dhe unë do të thoshe që në këtë kontekst kemi një veprim fizik të kryeministrit pa ide. Veprimet fizike demagogjike të pa ideuara, pa ide, do të thoshe unë kthehen në një mashtrim edhe për vetë kryeministrin që mendon se do t'i rekrutoj besimin e tyre, por edhe të gjithë shqiptarëve dhe të çdo njeriu që e shikon. Mm-hmm. Pra kemi vetëm thjesht gjeste. Mm-hmm. Të tij, po jo nuk ka një emocion njerëzor dhe një detyrim moral të tij. Të shprehur sigurisht sepse detyrimi moral është i gjithë shoqërisë, detyrimi moral i parë i kryeministrit është falja i duhet u kërkojë atyre dhe shikoje, dëmshpërblimet e tyre
i ka quar tek Ministria e Zotit Velia, mm-hmm. tek Ministria e Mirëqenies Punës Sociale. Nuk ka punë, vetëm Ministria e Financave do të ishte ajo që do të merre me shtet serios. Këta nuk janë as invalid, mm-hmm. nuk janë, në qo se kanë ndonjë invalid e ka bërë sistemi, i regjimit të babalarve të tyre që qeverisin sot. Kështu që në këtë kontekst nuk kanë pikë morali të ofrojnë shive qarë mundësie. Sa do që, më falë, mm-hmm. sa do që Zoti Rama, për dit, shani ish kryeministri. Po në fakt, politika në thelbin e saj duhet këtë moral? Absolutisht po, mm-hmm. absolutisht po. Sa do që Zoti Rama, për dit, shani Zoti Berishan, mm-hmm. në gjdo puntat televizive, ka shëmbull prapa të. Gjdo të thotë kjo. Do të thotë që Zoti Berisha dje, mundote e përfajson dhe gjithë shtresat e popullsis, bënde të djathën, të qëndërës, të majtën ndonjëherë, mm-hmm. Jo ndonjëherë, por edhe shumëherë, prapë të djathën, prapë të qëndërës, pra i lëvizje kaotike vetëm thjesht në drejtimin e koezionit të votave. Të njëjtin gjë mundohet të bëjë Zoti Rama, mm-hmm. por në qoftë se tek Zoti Berisha kishte një natyrshmëri për shkak të leadershipit të formuar mbas viteve 90 dhe duke qenë se u bë si thuaç mbas viteve 90 simboli i demokracisë dhe vetëm për këtë arsye e pati popularitetin që pati dhe moralin për të udhëhequr shqiptarët në ato vite qeverisje djatha, Zoti Rama nuk e ka. Pra Zoti Rama nuk mund të bëjë si djath. Mm-hmm. Ky është sepse do të zhgënjehet. Nuk mund të bëj ai atë që bënte Zoti Berisha. E kuptoj. Megjithatë, është e çuditshme, po thuhet që nëse të përdjekurit politik të vetëm në shtëpi politike kanë, është që është në rrjedh normale, natyrale, është balli kombëtar demokrat. Sa më vonë ta kuptojnë ata se kush është shtëpia e tyre politike, aq më vonë interesat e tyre, të fëmijëve të tyre, po flasim, tash do të realizojnë dhe do të shkojnë në rrjedhën integruese të interesave kombëtare. E nisa pak mendimin pavarësisht me kësaj ndërhyrje, duke referuar edhe çfarë ju rrëfyet që është e çuditshme, por në fakt thuhet që të injektosh të vërtetën në politik, do të thotë mos bësh politik? Jo, s'është kjo. E vërteta është ajo që i bashkon. Që bashkon shoqërinë. Mm-hmm. Që duhet bashkoj politikanët. Ky është ndryshimi midis filozofive. Ose në politik duhet bësh edhe filozofia kosa interesave. Është tjetër gjë. Është tjetër gjë. Kemi veprime taktike dhe strategjike. Strategjia mm-hmm. duhet të përkojë me të vërtetën. Mm-hmm. Taktiket mundet mos përkojë me të vërtetën dhe flasim kështu, këtu për shembull ju flisim për gjestet për pikat më të mira historike të politikës botërore, kur ata gjithmonë kanë primare të ardhmen e kombit të tyre dhe në një moment mund mos deklarohet kjo në publik, po kjo s'do të thotë që politika s'do të ketë vërtetën e saj brenda. Siç e shpjegoni ju kështu duhet. Da, por në fakt kjo që unë ju referova është ajo çfarë ne po shohim rrallë. Ajo shikoj. Dakor, jo, po këtu nuk kemi ne këtu s'kemi një platformë, kemi një platformë politike jo të integruar sipas parimeve europiane moderne, edhe si e tillë është kaotike. Tani një mendim pak troç. Çdo parti në këtë realitetin shqiptar është më e mirë se tjetra apo më e keqe se tjetra? Si e shikon? Varet nga ju jeni vetë në fakt drejtues partie, do ta keni të vështirë, por nëse do të jeni, si themi, i vërtet, meqense ju në fund fundit e pëlqeni të vërtetën, atëherë mund të ma thoni. Shikoj, çdo parti politike në fakt duhet të ketë profilin e saj programor, dhe mbi këtë profil programor duhet të ketë historikun e saj, uh-huh. dhe vizionin e saj. Këto tre komponent përbëjnë një profil të qartë një partije politike për konkuruar në tregun politik uh-huh. shqiptar. Dhe them që çdo parti politike është e suksesshme në një treg të lirë, sepse ende se kemi të tillë, në qoftë se mbështeten në këto parime. Unë do të thosha që Balli Kombëtar Demokrat është një parti moderne europiane, një parti që mbështetet në filozofinë konservatore moderne europiane dhe në bazën baza e piramidës morale të kësaj partie është e vërteta, është virtyti, është besimi që ne mundohemi të injektojmë tek njerëzit që ende besojnë tek idetë, sepse në bindjet e mia,
Dhe kështu, edhe nga praktikat botërore është që idet janë ato që motivojnë njerëzit. Mm-hmm. Nuk janë interesat janë, po janë sot për sot. E kuptoj. Ndërsa idet lëvizin shoqërit, lëvizin janë vizionare, janë motivuese dhe të besueshme. Por vetëm që nëse promovohen, por këto ide, si themi, përcillen ose prodhohen nga njerëzit në fund. Dhe janë njerëzit të cilët me cilësitë e tyre madhore përbëjnë një farë mënyrë dhe madhështinë e vërtetë të kombit. Tani ne mund të themi që kemi një komb me këto lloj cilësira. Domethënë kemi njerëz të veçantë në këto parti të cilët vërtet i japin një madhështi kombit apo në fundit kanë përshtypjen se këtu fillon e keqja, që mungojnë cilësitë në tek njerëzit në partitë që po, sepse na përfaqësojnë politikisht. Ju mendoj se njeriu është një qenie, njeriu është një qenie psikologjike, edhe sigurisht siç ka thënë Sokrati edhe është një qenie politike, kështu që njeriu nuk mund të dalë jashtë politikës. Dhe duke qenë se ne kemi vim nga një sistem 50 vjeçar i dominuar nga një diktaturë dhe nga një njësim i dhunshëm i bindjeve politike, ende nuk është tensionuar dhe nuk kemi një naturalitet të mendimit. Dhe skenën politike një farë mënyre e mbizotrojnë këto bindje. Mm-hmm. Bindjet e paçliruara, bindjet arkaike, jashtë modet politikës. Si duhet të shpëtojmë? Duke bërë një treg të lirë, që fillon direkt nga institucioni i votës, nga kodi zgjedhor. Nuk kemi një besueshmëri, asnjë shqiptar nuk beson që ne kemi një kod zgjedhor dhe vota e tij shkon atje ku ai adreson. Dhe që këtu merr fund problemi. Ky është thelbi i demokracisë, një demokracie. Nuk mund të kemi një demokraci të vërtet pa një liri të individëve të vërtet. Edhe sot mundohet qeveria të tregoj se ka liri, por nëse individi i humbe lirinë ekonomike, do të thotë që i ke marrë edhe çdo lloj lirie që ai ka si qenie njerëzore. Jemi në fund, më duhet ta mbyll sepse është hapësira e marketingut, do të bëj pyetjen e fundit. Zoti Artur, ju jeni konservator. Sigurisht. E doni atë? Sigurisht, po. Atëherë ju që përfaqësoni këtë partinë dhe politikanët e tjerë, bëni punë të mira. Ky është demonstrimi më i mirë. Faleminderit. Është në bindjen time, është në përgjegjësinë time për ta bërë gjë të tillë, është në rrjedhin e historisë familjare time dhe do të mundohem. Çdo konservator thotë që në historinë e tij është një unë. Mm-hmm. Pra unë jam një unë që dua të shkruaj pjesën time në atë histori politike të partisë time, por edhe të vendit tim. Ta uroj atëherë dhe të uroj suksese. Mirë, shkëputemi këtu, është hapësira publicitare, pas pak do të trajtojmë një tjetër çështje. Trajtojmë një çështje sociale shumë të ndjeshme. Kam ftuar këtu kryetarin e sindikatës shqiptare të taksive, Gzim Bardhi. Probleme me informalitet? Sigurisht probleme. Vazhdon akoma? Jo, vazhdon, po. Me sa duke, do më dhënë, kjo... Se sikur ca kohë, sikur atë rahat. Jo. Tham gjetët ndë një... Nuk ka qenë se rëmë rahat. Keni rënë në marrëveshje kompromisi. Gjë mirë. Jo me ato taksite... Shiko tani. Ajo rënë rahat. E paliqensuar, jo, po tash me shtetin ndoshtë. Jo, keni pa dhe drejtë toni që keni rënë rahat, jo rahat kuptimi figurativ, por nuk ka logjik që në momentin që ndronë në qeverit, në që ditë e parë fillojnë bërtasin të kërkojmë atyre që të fillojnë së batonin ato që në keni kërkuar. Sa ndodhë rotacion, ju filloni hapni gojën. Jo, hapni gojën, po fakti e që për 8 vjetë resht asaj qeverit si u largua. Jo vetëm kemi hapur gojë, por kemi protestuar kaq herë sa është pa më ngrysur vetëm që kemi dhënë sikur krenari që ndoshta jemi vetëm sindikat në Republikën e Shqipërisë. Që keni reaguar më shumë. Që kemi reaguar, që kemi bërë titull, që kemi folur, kemi bërë protesta nga më të ndryshmet dhe problemi është që çfarë keni arritur? Problemi që nuk kemi arritur gjë për motivin e vetëm sepse përderisa ajo qeveria kujdesem shumë për informalet, atëherë këtu merr fund çdo gjë.
normalisht që... Kujdese apo mund tjetë edhe negligence? Jo, nuk është negligence, që e kujdes, sepse për drejt se ata u qanin halë në tyre dhe arruan që duhet në qanin halë në letë para që paguanim, kjo është e fatkesi, me gjitha të ndodhe i rotacioni, erdhe i qeveria e re me premtimet më të mirat për ne, sepse kryefjale e kryeministit, të tanisim sa të rama, ka qenë që ne u adim halët, dhe i tjeni sigur që miratën tonë pushtet, pa. Neve do kujdesim për ju, dhe jo për ata që E kuptoj. Informale, por... Kështu, gradualisht kemi shkuar gati 6 muaj qeverisë e re dhe ju... Dhe pikërisht për këtë kemi jeshtu dhe neve, për motivin e vetëm se këto 6 muaj... Për të pritur ndryshimin. Pra, do ndryshohen, normalisht ndryshohen në struktura, ndryshohen në drejtusit, dhe nuk është normale që ne... Duhet pak kosa, duhet pak kosa të studioj edhe sistemin. Me gjitha të, qutitrisht, do më thënë, kjo loj heshtja jonë, me sa duke nga këta loj informale që kam pushtuar Shqipërinë sot që po flasim, u shfrytëzuan në mënyrë më të bukur. Pse janë shtuar shumë? Janë shtuar dhe po them me bindje plot, sepse ne kemi organizuar protesta tre që organizuam në Tiranë, organizuam në Vlorë që është kryeqendra e qeverisë. Vlora që është kryeqendra, kur themi kryeqendra është kryeqendra edhe pse ne me sy të tanë atje kemi parë. Pse kryeqendra e qeverisë di? Sepse atje bën bledhen e parë aty, e kupton, domethënë që mblodhen tek pjesë flamurit dhe këto gjëra, i bën shumë bukur këto gjëra. Por po them vetëm kaq që taksistët e Vlorës, megjithëse numri i tyre është përgjysmuar, fal kujdesit atyre që ikën, sepse informaliteti është kaq i madh, saqë edhe taksistët e licencuar i dorëzuan licencat. Dhe sot në Vlorë, çuditërisht nuk jam shumë se 40 taksi, në fakt që duhet ishin 90. Gjysma e tyre kanë dorëzuar. Fal kujdesit atyre që ikën. E kanë dorëzuar sepse nuk E kanë dorëzuar dhe kanë punuar informal, sepse është më mirë të punosh informal se të punosh në të paguash. Kështu doli teoria. Kjo qeveri heli me premtime thashë njëherë dhe menduam se në fund fundit vetëm do fillojë dhe ta bëj diçka tamam që edhe ne shkojmë me sytan dhe gjithë taksistët e Shqipërisë që kanë syt nga ne. Presin që vërtet të shikojmë që fjala rilindje është fjalë shumë e madhe në fakt. Rilindje do të thotë rilindje tamam rilindje. Se cili duhet të flasim pozicionin e vet, ne flasim pozicionin tonë. Deri më sot ne nuk po shkojmë pra, rilindje. Pra të rilindim lishmërin. Zbatimin e ligjit kemi pasur kryer fjalën tonë. Dhe këtë kemi kërkuar gjatë gjithë këtyre viteve, kemi gati 13-14 vite që punojmë taksi. Sepse është fati mirë që sindikata jonë i ka gjithë taksistë, më kryer edhe mua që unë jam taksist vet. Dhe nuk besoj se mund të ketë ndonjë dyshim për ato që themi neve, sepse duke qenë vetë në teren nuk ka nevojë të marrim informacione nga askush. Informacionet i kemi të freskëta sepse i shikojmë me sytë tanë se si informaliteti në momenti, sidomos ka qenë momenti i fundit fare që duke bërtitur ujku për punën e taksive T+1, çuditërisht lulëzuan dhe morën krah informale sa mund të them me bindje që rrugët e Shqipërisë u pushtuan nga normaliteti. Të gjithë punonët të qetë, të lumtur sepse po merrejnë të gjithë me fugonat dhe harruan që ora merren me fugonat. Po dalin se janë ata të tjerë. Me ata të tjerë s'merren njerëj. Aq më tepër që në qytetet kryesore të Shqipërisë, duke vënë nga Vlora, bën në protestë në Fier. Pse mendojnë këta zotrinë se i bën protestë ndaj? I bën protestë se s'kemi çfarë bën? I bën protestë sepse çuditërisht me sy tan kemi parë në qytetin e Vlorës së Fierit, se si policia e shtetit rinde dhe për balti të rështuar mirët e parisjesuar me tabel në kokë, dhe pse, i do që do një qëslavit, dhe absolutisht në botë, a thua se kishë për të tyrë të ruar me ata. Nësa taksist i licencuar të shkendat, grile që me një tjetit e s'kishë ku prakonin, ata prakoheshin edhe në rëtanda që nuk lehojt. Polis i shikon dhe absolutisht e le, më se gjuna. Kjo është një parullë që i ka qenë dhe vazhdo në tjetë. Kjo në asjesur më te për neve. Sepse, po themi që ndryshua, sistemi ndryshua të gjitha, nuk e ndryshua komplet, sepse janë të njëtit polis, që derë dje, vazhdojnë edhe thosin, lëri ata se gjuna, skini me ata, çapo bën ata, a thua se ata po pusin dorën te xhevia tyre. Mirë, flasim një çik, sa shkon fatura që ju i dërtni shtetit? Po tani po të bësh në llogari përpara se të vinin tan pushtet, kemi qen gati 3000 taksi. Dhe çuditërisht, fal një ozimi të veçantë të atij që tani është brapandjes, në 2008 ka dalë ozimi për liberalizimin e licencave. Kemi qenë 3000 dhe suksesi më i madh kësaj në klapa, suksesi më i madh këtij uzimi që i liberalizoi licencat, sepse me këtë lloj teorie menduan që gjithë ta informalet tani do fillojnë, do futen, do shtojnë radhë këtu. Në sistemin e dhe sukses, ishte suksesi i jashtëzakonshëm sepse nga 3000 taksi që ishin të licencuar që paguan detyrime ndaj shtetit, 1 milion e gjysmë paguan çdo njeri, pa dogëria nuk ka shumë problem. Çuditërisht nga 3000 sot i kanë ndisur 1580 taksi të licencuara 4+1 dhe sipas ligjit, duhet që 10% e numrit përgjithshëm të taksive 4+1 duhet të jenë taksi 8+1. E dini ju sa është numri i fokuar më sot? Është 2080. Domethënë që në vend që të ishim ne më shumë, janë ata më shumë. Fal udhëzimit të
nisi të ndjerë. Teorikisht kjo lloj politike ishte e bukur sepse liberalizimi do të thotë që do vinë të gjithë njerëzit të paguajnë diçka, mos ai punojnë pse rrezi. Absolutisht. Edhe këta që paguonin, duke parë se shteti mbronte informalet, do zhvuan ata licencat, i pjesë mirë kuptuan që është kot në vazhdim mm-hmm. neve. Do zhvuan ata licencat dhe në vend të ishin 3000, sot jemi 1500. Po mirë, mos është ndoshta ndonjë alternativë gjetur. Po lërin edhe ju licencat. Po tani është pak e keqe kjo punë sepse ti lënë licencat do ishte gjë më bukur. Po diti çfarë ndodh tani apo? Në vetë që do lëm licencën. Mase... Jo, jo, është shumë e thjeshtë për ta shpjeguar kjo. Nëse ne këta 1500 që kemi gjetur, 1500 më pas gjej me postën ne, në praktikë, se ne paguajmë detyrimet. Dhe faktikisht në vend që shteti të shikojë ne, në të kujdese për neve sepse paguajmë, dhe jo ata që nuk paguajnë, merren shumë me ata dhe po ti lëm ne këto licenca, ti je bindur që në momentin e parë që të dashojmë licencën neve, policia e shtetit dhe gjithë strukturat do na mërsulen neve. Dhe ne do ham gjobë më të parë. Po jo, do jemi gjithë një lloj kam përshtytje. Jo, jo, nuk do jemi një lloj, pra sepse ne kemi paguar dhe tani bim pak në syne vet. Menjëherë. Se kur paguam ne sa të mirë jemi ne, se ne jemi vet. I rrisin taksat. I rrisin çfarë do lloj gjë. Kujdes e bre, se ky është kujdes i madh. Për të bërë një kolektiv mjeti, duhet marrim dhe faturën e dritave, se kjo nuk bëhet ata që nuk paguajnë, jo. Kishë bindur. Kjo bëhet thjesht për ne taksa paguesin. Domethënë gjithë taksa paguesin i parë, sot do të jenë detyruar që nëse dikush ka shmangur dritat, sot me ligjin e ri do të detyrohet ose ka një mjet, do vet paraqisi faturën e dritave, ne kemi paguar dhe pa pasur nevojë për këtë. Por kjo tregon pa hapësirë shtetit për mbledhur detyrimet e tij. Ani çka keni vendosur të bëni? Jo, neve fatikisht e ndradh pa një. Pra, se ky program ishte një mundësi për të përçuar zërin tuaj tek veshët nëse do. Jo, jo, pikërisht për këtë deshëm, për këtë deshëm do falenderoj, pa se minimalisht duhet kemi ne pak zë dhe të flasim dhe të bërtasim. Sigurisht. Sepse në fund kjo është vetëm një gjë që mund të bëjmë, sensibilizimin në opinionin publik. E kemi takuar dy ministrat, edhe ministri Gjenaso, edhe me zotin Tahiri kemi folur. Dhe? Dhe fjallët e tyre janë shumë mira, bile e tani kemi edhe informacionet e fundit fare që kemi marrë, edhe sepse diska për vis, task force e Tiranës, këto dit, ka sekuestruar 5.000 e ka sekuestruar për atër ditve, dje ka sekuestruar një 3.000 e tjera, dhe kjo të regon që... Kjo me njëherë në basi takimit bas, që ju? Në basi ju... kemi folën me ministrin, kemi folën në telefon, kemi në shumërë dhe mesajë. Që ju kryet me palet. Po, vizetohëm me ministrin. Por, ajo që neve në bënë pak mëzbesuse, sepse nuk është vetëm Tirana, se në Tiranë kam ngritë një task force, për nuk është e mjaftueshme, sepse Tirana është e madhe, ka 1 milion banorë. Jam 3-4 policë, që janë një task force, me kryet tamplonin. Dhe, je rasin që si tamplonin, ashtu dhe vinë dhe vishën t'i vanderoj, sepse edhe mbrëm nadhe kanë qenë. Në luftën kundër formalitetit dhe kanë bërë çështën e mundur, ato mundësi që kanë i shfrytëzojnë maksimum. Cilat janë rolet e këtyre të dyve? Këta luajnë rolin e task forces në luftën kundër formalitetit. E kanë krijuar si task force e me kërkesën tonë normal. Po mirë, ja një hap që ta hedhur. Jo, hapi parë u hodh dhe ajo që na shqetëson neve sepse ke frikë se mos ndoshta do ngelet me kaq? Nuk e besoj të ngelet me kaq sepse di që janë pushtuar nga policët që kanë filluar këtë luftë, ishte bindur për këtë. Por ajo që më shqetëson ne sepse Tirana ka 6 komisariate. Të gjitha ta paguajnë me taksat e këtyre taksa paguesve. Taksa paguesve shqiptare. Gjithë kjo punësi, se nuk është vetëm rendi. Ne flasim për pjesën tonë, nuk më intereson se ndoshta vërtet ka probleme, ka shumë hallë, ka shumë gjëra. Ne interesohemi thjesht për pjesën tonë. Atëherë, kjo task force është krijuar nga zoti ministër. Ku e ka mbështetjen? Pse nuk mbështeten nga gjithë këto komisariate? 6 komisariate në Tiranë, janë me qindra policë, po shikojmë me qindra policë mbajnë bllokin për duar, dalin rrugët e Tiranës, dhe syti kanë. Ligji thot ka një nem 85, në 85 i kodit rrugor. Çfarë thot? I cili e ka shkruar se janë bardhë këtu, nuk është një nem që e kemi shpikur neve, por është në kodin rrugor. Neni 85, shërbimet me taksi, me autovetura, me drejtues mjeti. 1. Shërbimi taksi me autovetura me drejtues mjeti ose shërbimi taksi rregullohet nga aktet në zbatim që veprojnë në këtë sektor transporti. 2. Cilido që drejton një taksi i paisur me licencën përkatëse, ndëshkohet me mas... I papaisur, më falë. Po këtu eshë. Edhe këto... Këtë e pak më brama, se shumë e bukur. Dhe në fakt, më tepër po ndëshkohet këta që janë të paisur, pra ndaj, kjo ishte pak një sens humor nga në e këtë shumë bukur, dhe. Më pëlqen të jem qik mistrejtë, se... Këtë e pak më brama, dhe... Po e kam kuptuar sensin e humorit edhe... Të lishikusit tash mi amësuar pak me stilin tim të komunikimit. Pra, cili do që drejton, dhe në fakt shu duhet, që drejton një taksi i papajisur me licencën përkatëse, ndëshkohet me mas administrative me gjopë.
nga 10.000 deri në 100.000 lek. Për këtë shkelje zbatohet edhe masa administrative plotësuese e tërheqjes së lejes së qarkullimit dhe konfiskim i mjetit. Mirë, dalim shik në terren se çfarë mendojnë edhe bashkolegët tuaj. Është gazetari Besmir Metani që ndodhet në një nga akset e metropolit, pra, të Tiranës, dhe do të na sjellë probleme tek piramida, më thon nga regjia, po ndodhet pikërisht në qendër tek piramida. Aty është një parkim taksish. Të shohim se çfarë problematikash sjell Besi në këto momente. Po? Të dëgjoj. Vendosën një kufje në zoti Gzim. Po. Mirëmëngjes, po dëgjojmë besa. Po të ndjek, po të ndjek bashkë me kryetarin e sindikatit. Në fakt në këto momente unë do të mund të realizoj një mini intervistë të shkurtër me zotërit të cilët punojnë taksi, meqense kemi edhe kryetarin e sindikatës në studio. Mirëmëngjes. Siç e dini, ka filluar një task force për të gjitha taksit të cilat hezitojnë. Pse kështu? Nuk hezitojnë zotërit. A mendon se është po vjen në vit çështja e taksive pa licencë? Po nuk merr më këtë punë hiç, do të thotë, as kam për ta zgjidhur një herë unë. Nuk kam për ta zgjidhur asnjëherë? Pesimist, i shoh pesimist. Po mirë, të pyesim zotrin tjetër atë, çfarë mendimi ka? Çfarë mendimi keni zotri për taksit pa licencë dhe task force-n që është ngritur? Po s'po mirë mund të hiqen taksit pa licencë, ne kemi vite që paguajmë latrat. Sa makina të tilla mund të shikoni në ditë ju dhe i raportoni diku? A pikërisht, pra, si veproni ju konkretisht? Ne që do raportojmë një skapën, do të rrinë janë dverë, rrinë pa ashtu. Rrinë pa, do më thënë, nuk, zotëria thotë që nuk ka se ku e raportojnë, sepse policia duhet të meret me këto taksi. Qfarë që përpeta? Zotë Gzim thane edhe tek policia e qarkullimit i kemi raportuar, por ata na e kthejnë thjesht me batutën që po gjunatë. Mbase drejt për së drejti nuk ka se si të nxisin vetë zotrin, por gjithsesi mundet të shikojmë një nga taksit e tjera është diku më në fund, nuk e di nëse zotria do të na ndihmojë. Gjithë ato syri të kazon ndonjë taksi të paliçensuar Besi? Eva ka përshtypjen se shumë herë nuk e kuptohet. Nuk e di për shkakun se ajo makina e verë që kalon aty është taksi sipas jush? Taksi, gjithë taksia janë dhe kanë krimet verdha. Të lyra të verdha dhe me targa të bardha. Dhe qëndrojnë... To taksit që kemi ndruar ne, taksit që kanë qenë vjetra, kanë dalë prapë taksit gjitha. Janë dy fishuda, më nganë, që ose janë 1.000 taksit verda, ato që janë shqit vjetra, kanë dalë prapë taksit. Në kuptova, po, sa taksa paguan ju në vit? Nuk i di këtë vit, po shkonë të mafërësisht ke 2 milion vjetra. 2 milion të le vjetra në vit? Sigurime shëqonë dhe sigurime tjera, po. A nuk janë pak shumë? Po shumë janë mëse 2.000 lek litri në aftës, që pa fitojme, s'pa fitojme si gjo. Përse dhe makinat janë kushte shumë të mira, si shduken, janë makina me kushte vërtet komode, të doja thuja, dhe besoj se dhe shpenzime tua janë shumë të mëdha. Gjithës si, keni besim që mund të zhjithë si qështje? Po të shi, nuk është një problemi modë, mëse vëtë bëllë në këto për 24 orë, një task force me dalë, 24 orë mi bloku makinës që bëllë me shukonat. Kushte shpika më frekuentuar nga taksit me targat bardha? Ka të njësë në këto periferit e përpizime në palate, që se që në qëndër për shumë në parë, periferit e stacionit trenit, në hospitale, dhe iste njëshi. A është problem vetë edhe fakti që sot njerëzit, për shumë ne të gjëjmë qytetarë dhe themi, kam taksi unë ti, taksi gjë unë timon, është dikush që është në palat, që ka një makinë? Ti ke këtu në jo vetë në palat, më ti ke të hotel tjera unë amrena, ke taksi pa letra. Pa letra. Besi, mund të qëndrosh në linë, ndërkohë sepse do që të përgjigjet për këtë çështje kryetari i sindikatës që kam në studio, mund ta dëgjoni dhe ju aty. Po, kryetari i sindikatës do përgjigjet. Po, zoti Gzim, se më the që mund ta sqarosh. Sikur çfarë ndodhem, është vërtet ajo që tha kolegu im aty, që të gjithë mjetet tona që u ndërruan, se fatikisht ka qenë viti për ndërruar, sepse rinovimi i licencës kishte një kusht që duhet të jenë mjetet mbi vitin 2000. Ja kuptoj. Ta i të mirë, sepse nuk mund të ndërruhet. Po, e kuptoj. Mbi vitin 2000 dhe duke qenë se ishte kush për të ndëruar ma licensën 5 veçare, atër e s'pa ndodhi. Arre 200 apo 300 mjetë duhet të ndëruar normalisht, po të gjitha e në gjyrë të verët. Dhe e bebesone se kush i ka blerë të mjetë, të gjithë ta informalit që ne kemë nga e mëzërën e bërtasim, i kam blerë të mjetë për të punuar përsëri të taksit për e qënësuara. Kishtë dhe të kolegu. Tani e ka shumë vështirë policia për të dalur për të identifikuar. Do me dhe në ata ka në kurtin më të bukur fare, se duke pasu një mjetë verë, me të agat barda, pa licenë, pa taksi mjetë, pa asfje, shumë e tish për t'ja marë për të konfiskuar mjetin. Vesh këtyre, e tha mirë dhe me dhe nëse deshit dinde folit pak për zonat se ku janë të pushtuara. Po, cilat janë zonat më nevralgjike, do të thënë formalitetin. Sot në Tiranë, taksit e licencuara nuk mund të punojnë dot në linjen nga Lidhemi deri tek ish uzina traktori. Asnjë mjet licencuar nuk kemi atë. Tek fusha aviacionit nuk mund të futemi dot në licencuar, dhe imagjinojmë çfarë është kulmi.
Nuk mund të futemi dot te fusha e aviacionit, punojmë ne të licencuarit, sepse është pushtuar nga të palicencuarit. I konsiderojnë zonat e tyre. Kan zonat e tyre, nuk mund absolutisht në botë, nuk mund të futemi dot. Laprak, se ajo është më kurmë, në kurmë më më afar është në Laprak rrugën kryesore të Laprakës, si nuk lejohet fare parkimi. Rreshtohen të gjitha taksitë e palicencuara në mënyrë më absurde. Dhe të shikojnë me natë qëse në i taksit i zesura futet, bile qutitërisht, qëse do se mund t'jepë mundësia në njerë, në kamera juaj, mund shikoni, midis atyre 10 rrët për licensuarve, mund t'ket një ose 2 licensuarve që rrimi midis atyre, nuk uzojnë të flasën, sepse janë numre numerik më të nëjse nëve. Te kë unaza e re, te ka stiri. Ti jeni bindur që aty kemi 6 ose 7 taksitorë. Pra kemi të bëjmë me një, si të themi, një ligj i xhunglës që vendos ligj i xhunglës dhe e kupton, e kupton domethënë i personi i ligjshëm që në fund fundit veç sa që ai jo këta zotrin që jo vetë që jo vetë që nuk paguajnë, por të detyrojnë që shko të bëjnë presion që shko këtu s'ke përpunuar se punoj unë këtu. E imagjino ku jemi ne. Pas kemi një telefonat, pas kemi një telefon, vendosi kufjet zoti Gzim, po ta presim edhe këtë telefonat. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, nga flisni, zotri? Unë jam një taksist këtu në Tiranë. Aha, po? Edhe kam një pesja që po punoj natën. Taksi me licenci, regull me gjitha. Edhe desha të të ndërhy qikë kretarit të sindikatës. Po? Të thëmë, se po të doje shteti, mëram vetëm ajo taksë forte përbërë nga tre veta, e tundi Tiranën, sa hikëshin, nuk dishin nga të fyshin ato piratët që i quajmë ne. Ata si për licencë. Po të dojë shteti, e banë, edhe më shesat kolegun të piramida që sa që po të dojë shteti, jo i se ka të po për 10 minuta e pason Tiranën. Një, e dyta kemi probleme edhe me këtë, me mediat edhe me këto të shkruar në gazeta. Po, me shtypin e shkruar, pse? Me shtypin edhe me mediat vizive, të se... Për plasët një taksi, ose vjell një taksi, ose bën një diçka, një taksi, ose e vrasin një taksi, fën taksi, vetëm se e shohin makinë 4 plus 1. Nuk i dalojnë fare që taksia me licencë ka targën e verë, ka pullat ansore në derë, ka të shmimet këtë dera mrapa, edhe ashtë e licencuar e bashkisë. Ajo me targë barë, aje punon pirat, i bën të 90 hartat, edhe ku vje funi, i ngellet në taksive. E kuptaj. Edhe... Taksia një, edhe polici din çdo vend botës janë pasqyra e qytetit. Ke të drejtë. Mirë, të falenderoj për këtë ndërhyrje telefonike. Tani me qëse jemi kështu, domethënë në këtë lloj ujëra se po flasim. E kuptoj dhe shoh që reagimi juaj është goxha emotiv i fort. Ndoshta e bura rreth domethënë independentizmin e dikujt që sepse jo të gjithë taksistët janë të vendosur që shikoj. Kjo punë nuk bëhet vetëm. Duhet jemi të gjithë bashkë. Ky është mesazhi më i madh. Shteti duhet mbroj lishmërinë. Po shteti duhet, apo që të mbroj shtetin lishmërinë, duhet që edhe ne tregojmë forcën tonë, duhet që. Kjo është më normal. Duke qenë të gjithë të bashkuar dhe të gjithë bashkë, atëherë dizë bindo që nuk ka shtet në botë që thotë që të ndërgjizoj, do të thotë çfarë kanë këta, pse bërtasin këta. Dhe kuptonjë do të thotë që ti është tash bagusë. Aksioni në fakt ka filluar po ka gati ka ditë që ka filluar. Ka ditë dhe ka vazhduar normalisht ditë pas dite. Vazhdo, jo ata vazhdojnë çdo ditë, po e kupton që është ana e madhe. Vazhdojnë me një zonë sa fillon këtu, sa ikën këthe, vazhdojnë përsëri ata sepse edhe gjobat janë gjoba ti lezuar vetë nerin, sa ta kshelezuar do thoshë që manipuloja, ke lezuar vetë. Po, thot nga 100.000 deri në 1 milion. Aty nuk thot as gjykata, as gjë, thot kush punon kështu, ka gjobën dhe sugestim. Tani çfarë ndodh? E dëgjova ministrin e brendshëm dje. Dhe kjo meqenëse na erdhi momenti domethënë për të ndërtuar disa lave për këtë. Shumë bukur kishte thënë që për të derojt ka 3 ditë burg, kush drejton hije, domethënë heqë liria për disa shkelje të çakullimit dhe bile një shprehje tim ka pëlqyer sepse do të nuk bëhet kompromis me sigurinë e jetës. Po. Çfarë ndodh? Ne kemi bërë një shkresë zoti ministër, ne kemi kërkuar që midis tyre të tjerëve se këto gjobat edhe këto gjëra të ndëshkimit për të paqen suaj janë. Tani për ta forcuar dhe nëse doan që vërtet të jenë kraun ton, se nuk janë nuk është fare vetëm pirata, si pirata dikë marrin. Atëherë kemi kërkuar edhe një shtesë në ligjin e transportit. Tek kodi rrugor të shtuat që çfarë shtesë? Si çdo qytetar. Po. Që përdor atë që theti që kemi taksin ton. Si çdo qytetar që përdor një taksi të palicencuar, që ka taksi të palicencuar, duhet të paguajë edhe një gjobë nga 5 deri në 1000 lekë. Është simbolike ndoshta, por ti se bindur që ndoshta me këtë lloj mase nuk besoj që jemi kajtrimën e shqiptarët. Sa të vazhdojmë temi që shiko, kemi taksinë e palatit, kemi taksisin ton, a thua se taksisin ton e pagu kanë ata me lekë të tyre. Zoti Gzim, atër më shpjego pak, në momentin kur ndalohet një taksi e palicencuar, e ndalon taksforce, që ndodhë, thjesht i ndalon makinën?
Por tani ja, ja merr makinën. I merr patentën. Ligji është to që apo thjesht i thotë se ti nuk do dalësh më këtu. E kam bërë këtë. Task Force ka filluar. Si vepron task force konkretisht? Ti të fundit ka çuditë më thënë, jo nuk është e çuditshme, por i ka parë këto 5000 që ka sekuestruar, ka zbatuar në 1985. Mhm. Baza ligjore i thonë ta. Nuk ka nevojë për gjykata për gjëra, sepse ty të kanë marrë, kanë vendosur një gjop 30000 lekë, zotëri, nuk duhet të shkojmë të punosh taksi. Ti ne lezon dhe unë do të vazhdoj punën prapë. Nuk do vazhdosh duke i shuar gjoka 30000 lekë. Një herë toleron. Po, toleron e parë. Herën e dytë e ka kapur, i ka kapur zotërin, e ti se bindur për këtë se nuk i bën kot. Mhm. I kanë kapur dhe duke qenë se ti para 30000 lekë marr, ti nuk do t'i atish. Se kjo tregon individualizëm, pra ne nuk duam të atim për shtetin. Po, thoshë ato që kur thotë informali, ka shëllik shtetit, atëherë çka ka ndodhur? I ka marrë, i ka bllokuar mjetin, i ka marrë lehen e qakullimit, i ka sekuestruar mjetin. Sepse kështu thot edhe ligji, thot neni. Ka ndodhur ndonjë rast i till? Tani thash 8 rastet i kemi erdhën fundit. 8 rastet kanë. Dhe të tëta mjetet janë sekuestruar, janë bllokuar. Okay. Dhe bllokimi i dy mjeteve është një këmbanë mirë, një sinjal i mirë për neve. Ne shpresojmë që këta zotërinë që janë pjesëtarë të task force-s duhet mbështetën thashë një nga ministri normalisht na thotë që ne mund të mbështesim edhe vet, por nuk është ministri që del në teren. Mm-hmm. Komisaratet që janë 6 komisarate në Tiranë, duhet të kenë ata atë kurajën, atë guximin që edhe ata të jenë për krah këtyre task force-s. Jo dalin vetëm me bllogje, parkimi gabuar këtu dhe kështu. Sepse informaliteti do të dini që se dëgjojmë shumë prallë këto që jo nuk kanë ku punojnë njerëz të kështu gjëra. Po mirë, ata nuk kanë ku punojnë. Po ne ku do punojmë? Se i bie që atë të çajmë hallin, atyre që s'paguajnë dhe mos ta çajë hallin ne që paguajmë. Ky është domethënë është një handikap i madh në Shqipëri. Domethënë këtu Shqipëri vazhdon flitet në emër të palishmërisë. Të mbrojnë palishmërinë dhe ti zbaton ligjin, ua e pasha rënë thotë. Turp të kesh ti zbaton ligjin, turp të kesh zbaton ligjin. Dhe sa ti nuk e zbaton, ti prandaj qoftë, ti vazhdo punu, gjë naze i hallë gjë më aty nuk e ku apo. Domethënë ne a thua se ne dalim ne për bërë gjë më vakt? Ta mbylli me një konkluzion zëri të shkoi kurba vajti, kam përshtypjen, por duhet të dish që them që gjërat po zhvillohen për mirë, sikur janë në punë të mbarë. Në fund të fundit, shteti ndërtohet jo mbi keqardhjen, por mbi ligjin. Mbaroj, ti vëm një pikë muhabeti, ta mbyllim, të shkojmë dhe ne të pushojmë si staf, si kemi një javë që përgatitemi dhe kemi qenë transmetim për këtë emision dhe bashkë rishihemi përsëri ditën e hënë. Miru pafshim, fundjavë të këndshme.